agjë të das ma një ftes nuk e morën. Ton studio ne, a zero atë ndasë? Zero, po, edhe në thanë, kur të kemi gëzime familjare do t'ju ftojmë. Ju të parët. Po, jo, jo, nuk, harroje, harroje, unë jam mërzitur shumë, sidomos me Dafinën. Me Dafinën. Ma kishte premtu Dafinën që do merte, po nuk më morë. Jo, në fakt, mua më kishte premtuar Viz Behari që do merte ndasë. Po ishte. Ja, tani shko, kemi pasur dasma dhe trashëgime se Vizi për shkak është trashëguar, po pse jo ta? Të vazhdoj të trashëgohet. Ndjekim këtë atmosferë më që nisim këtu me dasma. Ndjehemi edhe ne sikur jemi në dasmë. Ha, brama. A, kjo më mërzit mua. Shiko, ua, por super dasma. Super, bravo, bravo, bravo për gjithë dhe po, nuk ka pasur dasëm tjetër në për Shqipëri, se i kështë mbletë gjithë këngëtarët të Viz Behari. Edhe ishte pa mundë është tjerë të një dasë. Ka qënë vërtet koncert, da e shumë video, dhe video sa kam postuar gjithë artistët, me është dukur vetja si kur kam qënë në dasë. Nuk s'ka gjithë mgele që e Viz në kaftuar. Jo, përja, shiko, Free MC-a, Irkenci, Yli Baka. Po, shiko, kam një gjë, Devisi, aktori, ishte këshumë falin, se e diti adi që unë këtë punë ka. Devisi ishte, që s'më hesu të mojë këshumë. Devisi, kur kam baru në ata, që si kur që ka qenë me teroide. Unë mendova një moment, unë mendova një moment që më artojë Devisi më la. Se, aj shumë, aj një rikë, avën flakën, ase dasë. Devisi ishe shumë i lumë tërë në dasëm, dhe kjo, kjo si duket të vërteton faktin që janë mishë ka ishtë ngushtë, se është të në gjithë kohës, në gjitha postime që ata në dzirën, që janë mishë shumë të ngushtë, dhe ajo kënga nuk është rasti që ka dalë ashtu, se dy mishë të ngushtë e kanë gjithë sa mamat. Kanë qënë mishë të ngushtë dhe pastaj bën këngën, apo bën mishë prej këngës? Po, kanë qënë mishë. Kanë qënë që më përpara mishë të dysë bashku. Si Altin Sulku, Free MC, Mariola, që është në tjetër, Renato, Elifara, Gazi, Yli Baka, gjithë më gjithë, po themi ka lënë pjesën e dëmë gjithë Shqipëria, jashtë jo jo njështë gjithë Shqipëria. Dhe një nga ta të shpis, kishte? E po shiko tani, vetëm ata shpis kanë dhejnë të ullur. Unë kurios, kam qënë, jam dhe do jem, vetëm për të parë Dajon. Atë Dajon që është dediku kënga. Po jo, e ka kënduar. E sigur që gjithë tuarit e kam parë aty, kur është këndua jo kënga, e kam parë Dajon që është dedikuar. E tipse e njojnë ata Dajon, sepse në i farë mënyre, deri në një periud, ka ishën menageri i Ervis Behari, Daja i vetë, për gjitha dasmet që e ka pasur. Dhe ta ishën mua më prej ku jesë, zakonin shumë të kjo dasëm, atmosfera ishte fantastike, medaljoni që e kështë vendosur, me portretin e në nësëti. Ajo ka marë, jesë zakonin shumë vëmëndje, sepse ishte një gjë shumë e ndjerë. Pas taj, qa jemi në shqiptarët, më rëzo, po si më nuk mjaftojme nga kjo super dasëm që është shumë e rallë të gjithë një atmosferë të tjilë, njërëzit kishin fyër dhe kishin sharë nusen që merdi shumë keshë. A më të bëtë kjo gjithë, i hapjo komente dhe nuk e besoja që ishin... Gjitha kjo për shkak të peshës trupore. E pa tolerueshme, po shqiptarë këtë punë kanë, i dhe apsirë, dokumentojnë. Gjitha i djalë, meriton të e më mirë, po të shkeni mërë, zëta i është i lumë, të ratajnë të lumë, po të shkeni mërë që bëni komente. Nëse stonit do të shumërime, bravo, jetofshë të lumë, të rëpon, mas bëni mërë komente të qie. Po gjithmonë nuk e di pse ndodhë që kurdo herë që një person poston momentet e veta më të lumëtura, gjithmonë aty goditet më shumë. Zili qarëmë. Zili qarëmë. Zili qarëmë bejdo më gjithë jetën. Pikës dhe po që ishte një super dasëm. Pas të e martuam. Martuam, dhe rini të qetë më njërës, dhe po martuat të shmë. Tani e fjetën mëndë, tani jemi të qetë. Dafina Zeqiri Gjergji. Se ka marrë të shmë vjemre. Ta bëjë një koment ala shqiptarë. Ha bëjë njërë, ha. Jo imi personale, po që a thotë rjeti gjithë më. Rjeti, po. Në rjetin me është. Po a i për atë Ferrari në martua? A i me atë. A i ka prëntuar edhe një Lamborghini për ndaj. Në fali qik, po. Edhe a i se alemangut Ferrarin. Shikoj. Se? Tani të lumë. Unë i shikoj shumë të lumë për ata dy bashkë. Dhe ka qënë ceremonia e kurorëzimit, ka qënë shumë e bukur. E janë këto momente që ne pojshojmë, të kemi mundësit të ndjekim vetëm pak edhe në... Po, në final, ishin të dy... Ishte nuse atipike. Dafi, nuk pritej e kundër ta, nuk pristim që të shikonim një nuse tradicionale, super fustan, veshe, gjithashtu, nuk didëm. Edhe festa shumë private, nuk e di pse nga Dafi prisja të bënte një gjë madhështore, me shumë të ftuar, me salë të madhe, por jo. Po, diti që Dafi ka bërë dasëm në familje, në oborin e shtëpisë.
të saj dhe të familjes bashortit tashmë. Këto video që ne shohim? Jo, këto janë të kurorëzimi, por mbrëm në Mosgaboj ka filluar për qarkulloni video që ajo kërsente me kunatat, me këshurirat, jashtë. Dhe ishte totalisht një nusë. Për një person që e ka, kam përshtypjen, për një person që e ka kaj shumë qendrën e vëmendjes, siç është Dafina, edhe që gjatë gjithë kohës është rrethuar me mira njerëz rreth saj, gjithmonë nuk e di pse, po të tillë persona shkojnë në të kundërt. Duan që ta kenë shumë private, duan të kenë diçka që ta mbajnë mend vetëm me njerëzit e rrethit ngushtë. Po, po. Dhe ndri ku e ka kravatën? Po s'ka pra se janë të dy kështu. Atypik pra. Putra ditat, më çfarë bën ditat? Po, po, po. Do rubi karafin. Po tupana kanë markta? Kanë me tupana? Si ishin as me tupana. E pra, shikon, gabim, shumë gabim. Ka bërë një dasmë, ama pastaj. Po shamin? A e dogje? Do ta djegi një moment tjetër. A më dhe juve tani një moment të dytë. Ja pra ky është momenti i kurorëzimit që ajo merr mbi emrin, që unë besoj se do të ketë dhe një dasëm shumë të madhe që të bëhet ajo një show, le të themi. Patë se kishte patur dhe një dasëm brëm. Kush më ato tjetër me aman se kemi unë numërimin këtë fundjavë. Aman. Në fakt e prisin një ftesë pas na erdhi as nga ata ftesë, po ne i ndjekim në rrjetet sociale. Pastor Akil Pano martoi djalin. Ah, Jonathan Pano është martuar ditën. Me trashëgime, me trashëgime. Po mirë, se pam se ai një super atmosferë. Po mirë pastori, po Linda pse jo? E po, po, ha. Po ha. E kishim dhe në studio, e hapëm dhe javë. Po Linda, po, e i bëmë komplimente sa bukur e veshur. Do i mbajmë fashënimene. Jo, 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 do i mbajmë fashënimene. Defterin, defterin e kemi hapëm. A, këshu më mërzit mua, Linda. Po, duhet ta përshëndesim edhe Devisin, se ka qenë krye fjale. Dhe me veshjen, dhe me kostume. Devisin, brillant, brillant, brillant. Ka marrë vëmendjen, e sigur që ka gjetur në nusë. Edhe e kishte hedhur, e kishte hedhur këtë foton, e kishte thënë sa më pa Ervisi, më tha që je bosi rush. E ka thënë Ervisi vetë. Edhe është një rast suksesi Devisi për arsye se ka treguar faktin që ka qenë kamarier në herën e parë që është takuar me Ervis Beharin. Në ka ikur Ervisi në një nga koncertet e tij dhe ka qenë kamarier Devisi. A, kamarier. Ervisi e ka parë për herë të parë dhe i ka kërkuar një foto dhe i ka kërkuar mundësinë për të kënduar një herë bashkë. Po. Nga ai moment më pas ka lindur një lloj misie kur u takuan në Portokalli. Pas shumë vitesh, më pas, Devisi ishte bërë dikushi dhe i tha, unë kam qenë ky. A ty u bën op, shko. Ja, pra ky është rasti defterit. Bash dhe gjithë shënime, pap, ja. Ky që është pa diskutim rasti suksesi dhe për ulësia, shumë modesta i gjallë. Nuk e di pse, po gjithmonë ma e pa të përshkite. Tani, e shikon ti që stafi kanë filluar, që tani një kafe, një këshu, se nuk rrim do të pas e Gafredo, që këto... Ta pim këtë si njerëzit me shuzgjo. E kemi pire, shikoj. Po të shpar janë rreth nesh, vetëm se Gafredo pim. Kështu të lutem do e bësh një kafe se ja kemi premtuar atë djalit punëtorët. Ua, direkt, direkt. Në Aldion, në pasë vëndësueshëm. Sa e provoj dhe ta, po që nga e mirë kjo. Po, që të pimi se Gafredo. Pas keni pasur të drejtë. Po. Se Gafredo, jo. Amorejsë, më sove i erë. Qëllon, disa qëllojnë shive, shumë e gjithër, që atë i për? E, do t'ja marrë është dorë. E, bërë si që... Këtë për gjysën me fatë është bërë, me fatë është bërë. Ja, Naldi asë e terdi për pak, ja. Naldi që ndrogati. Numëro deri në 10. Edhe bëhet. Dhe provon një herë dhe kërkon gjithmonë. Këllon delë aroma. Se këtë tha edhe regjizori jo, Nadi. Nadi, e provoke një herëta dhe do gjithmonë të bëhet. Rogë pas taj varsi. Ndërko, kemi ca video virale ne për të ndjekur? I kemi. Përveç tyre viraleve të dasmave dhe rikëthejme. Të pak të mund të fshim e lekë. Dhe të gjitha ato që ai ka hedhur pra të puthje. Dhe më pas këj titri ka bërë foto, video, se e thë, hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu. Në kishit ma ajo buzë që këtu. Se bërë tatuaj, tatuaj. Më kujtoj për bardën. Pyet dikë që është tu. I ti, jo, më. Ja, ja. Pastaj, është varianti i njerëzit të gjatë. Është vështirë që të gjesh një njeri që mund tjetë përshumë, se është kështë ja themi emrin të plot, po vili përshumë, si që themi në përdiqëmëri. Po, gjesh vili, po vili i qëllon më i shkurëtër. Problem. Edhe tua, ka ishtë të ke fundit pa. Kur do ndam këto në ranë, këto në ranë. Tikim të titit e një? Ua, të dërëm.
Shqiptane, Ornella Vanoni. Do ta përcaktoj vetë se kur do të vdes. Kjo është një deklarat që ka bërë namin Itali, se tha, unë tha do ta përcaktoj vetë kur do vdes, se e pyetën që, po edhe në bas të moshës që keni, si ka mundësi që jeni kaq aktive në muzikë, sepse tashmë... Asta është e pyetën se po këtë në më. Po. Jo. I thënë, si ka mundësi që je kaq aktive, je gjithkohës edhe kaq e mbajtur, tashmë, kur del në ekran, e tjera, tjera, ajo tha... Fjala, je kaq e mbajtur. Për moshën që ke. Për moshën që ke. Edhe, kër mbyll syt, e mbajtur është gjithkohës, duke si kur. Edhe, ajo tha, unë do të apërcaktoj vetha se kur do të dhe. Sa vjeç është? Ajo është tek 90-at. Aty në dhjetët, në the 4, po të në dhjetët. Jo, në dhjetët, të në dhjetët, duke, se e ka rumbulla kosër. Po si do të apërcakton, dhe sa në një mënyrë? Jo, tha do apërcaktoj vetë se kur do vdesta. Dere në atë moment, tha, unë dhjetë, do jem gjithmonë këshu, tha, duke unë dhjerë e re në shpirë, tha, duke e transmitu atë energjin që kam, tha, dhe për tjerë. Bravo, duke qënë aktive me jetë në saj, a i sa të ketë mundësi. Po, sa të kemi takat. Ndërko, të kuptohemi që në të gjitha portalit italiane, filloj duke dalë, duke u bërë shumë e shumë patuta për përcaktimin e vdekjes Ornelës. Po, një farë që drejtë e ka, Robi e përcakton kur të vdekjes. Disa i thonin një nga komentet, një nga shumë komentet, ishte po... Po mire, po ti mbase dhe haron. Një nga shumë komendit që kanë qënë në portalit. Edhe Samir do ishte po të haron. Nuk është shqiptare, ja kanti. Jo, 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 jo. E, e sta shqiptare kanë italian. E, e humori tipik italian. Po që, e, mund tjetë. E, ma e, po, Ornella. Si e ke emrin, Artur. Artur. Nga je, për shumull, Napolitano, e, ma da. Napolitano, e, i kujti e Napolitano. Titulli radhës. Mëngjes, drek apo dark? Cili është orari më produktiv për të punuar? O, që shke pyetje? Këtu s'ka orar, kjo është relative. Shkone në mëngjes si jemi, ne jemi në mëngjes. Tani për ne është pyrë mëngjesi. Deshëm, zdeshëm, mëngjesi. Ja fa në muan dark, të përshomu dhe. Pa, shte vërtet. Shte vërtet. Mëngjesi, dreka, ea dërin bas dite. Po, darka. Po, erdi ora 2 e drekës, jemi jashtë funksione, kemi fik modem. Ora 7 në bas dite në gjumë. Imagino. Edhe në gjumë 4. Në 4, në 3. Ka rëndësi, është më gjesë. Kur vi? Në rëndësi ka. Sa po kalonë në rari? 3-5 që të më gjesë. Në fakt është e pjesa e relativitetit, pra që se zdo njëri ka një... Ka një mënyrë ndryshë se si e jeton njërë. Nuk është se ka një orar të përcaktuar. Po pra, se ka njërës që më gjesën e kanë 12. Po, kanë të drejtën e tyre, se atere kanë. Ne dim sa njërës ka që nuk zionë kur. Po, e dim e vërtet është, ja. Kemi me grafiki, kemi me lista. Dhe këta do t'im bajmë në listë, do t'im bajmë shënim, ta dim kur t'iftojmë të pak. Nëse të bëjmë në intervjist jashmë, ishën se... Po, me kështë nga keni thënë që keni njësur shumë intervjist të lezesh me këto që bënë jashtë, po, do keni edhe në vazhdim. Po, dhe do t'i bëjmë në dark, që t'u të regojmë që ne punojmë dhe në mëgjes dhe në dark. Vetëm në drek nga duhet pushim që t'flëm pak, edhe përstaj imë në regojmë. Kujtë përja tojë këto që po punojmë mëgjes drek dark. Jo, më përja tëmë, për i drejtojë mamit më që ke, vazhdojmë të të shkojnë shpi. A, bra, vazhdojmë. Just të pikime. Cristiano Ronaldo është personi i parë në histori që arrin 1 miliard ndjekës në të gjitha mediat sociale. Rime. Jo vetëm fenomen në futbol, por fenomen edhe në rrjetet sociale. Po. Pa diskutim që ka thënë në momentin që unë do të lë futbolin, që mundet që ta lërë për 2 ose 3 vitet e ardhshme, ka thënë që direkt do t'i përkushtojmë kanalit tim të YouTube-it, të cilin ka filluar që ta ngrej që në këtë moment. Qa do bëjë, do jetë video këshu pa legjoj? Do bëjë podcastet ndryshme, do bëjë pa legjoj të ndryshme. E ka njësër podcastin me Gjërgjinën, duke imituar Mesin. Au, ja këto do thoja pra, këto vlera, këto shifra që kjo ka në rrjetet sociale, sa ndikim ka pas Gjërgjina me fotot që kjo poston me të metal? E pra, dhe ndoli një tjetër artiku ku thuaj që edhe martesa e tyre është, le themi, gjirim të ardhurash paresh, sepse nëse ata do të ndaheshin, nëse do të kishin një kriz në mardhënje, kjo është të gjitha e baraz vlefshme me një rënje pikjat e të ardhurave dhe ndjekzëve. Këta kanë janë martuar me kontrat përbashkët? Kontrat, jo të përbashkët. Gjorgjina fiton më shumë. Por, për momentin, absolutisht që gjithë vëmëndjen botërore, Cristiano ja dha... Gjorgjinës edhe pa diskutim që... Shikon, përse ja da Cristiano e mori dhe qik veta jo se...
Po, a një e mori vete, po, po mos ishte, po, mos ishte hyrë Ronaldo të dyqani Gucci-t. Po, mirë më një gjë do bëhet. Po, mos ishte tekur atë ditë aty për një këmish. Tani, sa kot, mund të ndodhe që të dyve i bini librat nga dorën, me stadion, edhe do po plasish. Do ndodhe diku. Me stadion, aja atë ditë nuk ka blerë asgjë në dyqan. Asgjë, sepse thjesht iku aty, kudo që ishte Gjorgjina, i ikte dhe i thoshte, a, si janë këto, ti shopa këto këmishat? Po, po, po. Ma trego pa këtë golfin. Te golfi më rrimë mua. Po, vazhdo. Da, jo ka thënë qa kur na, si së pleu i qësë. Jo e kur i guaj të nesime në tak, e priti me Bugatti. Dhe tha, ti do t'a lësh punën që sot, e do t'vish me Bugatti në tim. A, si s'na fati kur qa. Nuk e di që pas ka qenë kë jetë. I dhe pa drejtë, shumë vajzë. Lera të rogë dhe hip me makinën time që është sa për 25 jetë rogë. Po të jetë peshe madhe që ti është në kratë, Cristiano Ronaldo s'pra. Shumë peshe. Si peshe madhe? Shumë përgjësie madhe. Mënyra e peshe, peshe. Se si ti jeton, daljet, postimet, për shumë të gjitha këto, sepse ajo nuk ka postuar si që do donë të ndoshta për të postuar foto, video, selfie. Mundoj të postoj më shumë këshu të dy bashk, romantik, takime, jahë, të gjërat. Kristiano gjithmonë më zhdukur liberal, në mënyrën se si e... E pa që ishte bërë Bjonde Gjorgjina, se që kishte hedhur një poster, dhe që kishte bërë tag Netflix, no, no. A, po do t'jendë një film. Do shta një dokumentar në i gjë, ishte bërë Bjonde. Në një film, pa tisë. Një film. Vazhdojmë, vazhdojmë. Për gjithi u që thonë një film, një lutën, një lutën, ki në mëshirë, film. Kush është djali që ka marrë zemrën e Roza Latit? Moderatorja konfirmonë romancën. Hajde urime. Djali nuk merret vesh. A më tani shpresoj të jeni vërtet. Ama ka hedhur një story që janë që ishte me lule plot, që ja kishte dhuruar dhe thoshte që është dhurata më e bukur kështu, kështu i bëhet njeriu. Ishte një përvjetor ndonjë gjë apo thjesht për çep? Jo, jo, jo. Nuk kishte asnjë lloj gjë, thjesht për çep. Kjo tregon që ajo e ka dikë tani. Por emri nuk na e thot, normalisht. Jo se e pyetëm dhe na e tha, po. Dhe fare, sipër vajtë ti tak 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 tak, trokitë aty të shmoftën. Jo, po gjithsesi nuk e tha. Nuk e tha. Në rrjet nuk e tha, as në story nuk e tha. As kum nuk e tha. Ndërkohë ata mund të jenë fansat. S'ma merr mendja se fansat zakonisht surprizojnë kur kanë një përvjetor, në një ditë lindje, në një gjë të tillë. Po kështu me rast pa rast. Plus edhe e ka thënë ajo që jam në një proces njohje jashtë, gjatë kohës që ishte brenda shtëpisë. Është proces që besoj se është atë njohjen procesin e ka çuar në proces finalizimi. Është periudhë, po që ka proces. Proces dokumentash. Është tani është proces dokumentash. Ambasada amerikane. Po. Proces të esin të tjetri. Hajde vetëm me kështu lajme paçim. Konfirmuar, Dua Lipa do të performojë në stadiumi Wembley. Është ngjarje historike për një shqiptar, pra për një normalisht shqiptar, për një këngëtare me origjinë shqiptare. E po po bënamin Dua gjithandej në gjithë botën. Mos gaboj ka qenë Rita Ora para që ka performuar në Wembley. Nuk e di, pa ajo do bëj për herë të parë koncertin, pra nuk nuk ka ndodhur kur më përpara që një shqiptar të bëjë një koncert të vetin personal, pra. Të jetë të jetë në stadiumin Wembley. Ajo mund të ketë qenë, mund të ketë qenë si e ftuar në evente të ndryshme që në koncerte të ndryshme që janë bërë atje. Por për herë të parë është një vajzë me origjinë shqiptare që performon në stadiumin Wembley duke bërë koncertin e saj, një ndër koncertet e saj të Radical Optimism, që është turi i madh që ajo ka bërë në gjithë botën, pa diskutim që biletat kanë filluar që tani që të kenë një lloj shitje dhe ka një interesim masiv për të ndjekur Dua Lipën. Shqipëri do vi prap. Shpresojmë shumë që të vi. E po ja, të presim do një. Në fundit nuk e pritet më shumë, me thënë të drejtën, nuk e pritet mes koncertit. Ka shkuar në një fazë të jetës së saj, në një fazë karrierës së saj që është vërtet për të admiruar. Bravo, si bravo. Një njeri mund të mbri këtu në këtë pikë që të jetë në krye të top listave botërore. Gjakub Shapo. Blu. Shapo. Vazhdojmë. Ecim, ecim, kemi, s'kemi. S'kemi, se i themi vetë ato që kanë qënë të pak në të fundjavë, që ka qënë një lajmë që qarkullë gjithë ndej për një aksident të ndodhur, ku flite që ishte meriton një kishit, darë moderator gjithashtu një kosisht, dhe me një heru detyruan që njerëzit që kanë qënë pranti të reagonin, dhe më pas, ditën e djeshme, ka qënë edhe ai që ka reaguar dhe ka thënë që unë do të merem me zbardhjen e njerëzve që kanë bërë këtë lajmë për mua, por që kjo nuk kishte disa gjëra që nuk bënin sens, sepse doli në media, pas ta ka qënë Mila Imzeka, i që ka qërë një video dhe thot që unë isha me meritonin, por jemi mirë. Pas ta del meritonin dhe thot që nuk është asgjë e vërtet, unë kam qënë duke punuar, nuk ka ndodhur një aksident. Po,
Pastaj doli dhe Ilnisa që thashë kjo është një shkelje të drejtave të njeriu dhe sipas nenit kaq do dihet penalisht kush e ka bërë këtë artikull sepse ka shqetësuar njerëzit dhe dashamirësit e Meritonit. Ky ka qenë një ndër zhurmat që është bërë. Ekzagjerimi i lajmit patjetër që është problem. Po fakti po thua se është pare është një gjendje kritike për jetën. Po. Ajo ishte rënd, po në gjykimin tim, ashtu si e perceptova unë, Meritoni thoshte që kam qenë duke punuar, nuk është fare vërtet lajmi i aksidentit. Pra, në këtë mënyrë ai nxjerr që edhe Milaim Zeka ka gënjur, le të themi. Tani unë Milaimit i besoj më burr. Po pikërisht pra. Tashi se dim, nuk e dim, ngeli enigmë edhe kjo. Një tjetër lajm që nuk kemi se si ta shfaqim sepse ajo i fshiu direkt ishte një postim i Heidi Bac, ku thoshte nuk do atë mërzis, po ju kam shumë gjanë. Më pas e fshiu. Edhe po i kitha, jo. Qfar të kuptojmë ne me këtë? Të torturojmë që të kuptojmë neve? Kamera? Po. Shko këti? Shko këti? Do shkegim nga unë? Po. Tani, me që kemi... Shkrepe, tani, nuk do në mërzisi, po ju kam shumë gjanë. Tani, thuje që të doli lavi edhe... E, tani, ta mbyllim të punë. Sa shqepe është kërtuat, atë thash. Atë thash. Ëndra çdo mami. Ore, do bëjmë këtë gjë neve tani? Çfarë do bëjmë? Ti të na thuash gjëgjëzën e sotme dhe ne pastaj ndoshta në fund të emisionit bëjmë kush e ka gjetur gjëgjëzën e kaluar, me që kishin gjetur shumë, edhe vetëm e dyja se gjetëm që ja zëk. Gjëgjëzën? Po ja të na nxjerrë regjia pak atë të rënë. Hajde. Ja, na nxjerrë regjia në final. Tre ditë pa përmendur asë një ditë jave jam. Aha, të lutëm rilet zoje. Më përmend një tre ditë, pa përmendur asë një ditë jave. Tre ditë, sot, nesër, pas nesër. Jo. Dje par dje? Po. Bi par dje. Ja, bi par dje. Sot, dje par dje. Nesër, pas nesër. Dje, sot, nesër. Bravo. Po, hamon një tashje, bravo. Sot nesër pas nesër e thashë fillim. Po mirë, prit. Prit, avash, avash. E, mirë, prit. E, don't e fix me, nuk e quman. Po, si janë e zimër, mi aftonë që i gjithë. Iku një. Prit, iku një, po. E, të kjo tjetra avash ti i qikë të njësë. Përpishu më shumë. Po. Suspant. Më përket mua. Po. Por të tjerët e përdorin më shumë se unë. Emri. Ja. Emri. Ja. Po jem numri telefonit. Mbyll e këtë emision, shefi. Ishte shumë të lehtë ato. Ha, do gjithë një tjetër e fundit. E treta e vërteta. Bo, a se duhet kemi një parë. Nuk kam as këmbë, as duar, as kra. Kur në gjitëm lartë. Gromësima. Tani këtu, nuk kam as këmbë, as duar, as krah. Por në gjitëm lartë. Ashensori. Ja, ja. Ua, i mërzë të që gjitëm. Do atonë që... Atë që është. Mos është e shkrajtur lift edhe e dolmi. Ja. Du dhe një pikë më brapa. Kusë gjitët lartë? Tani, me ndohoni tani, se iku e pare, iku e dyta, po pse punoj kodën për në javë. Po, e mi do që gjitha, që. Unë dhe të thaj, e mirë, nuk e dim të, unë dhe thaj një që... Në fundjavë më ka ngjerë në mëndje një nga këto gjëgjëzët e Gjeveri Zenelit. Bëri pëtje, agron lakës. Jo. Pse Gomarica i ka sytë me lotë? A, se e ka burin? Se e ka burin Gomar? Kjo ka që dajt motivi fundjavë. Shiko. Dite gjithë andej. Ja pra, këshu duhet gjesti. Në qofë se klikon në Gjeveri Zenelin, tani unë mund të gjej shumë. Ja, ja, ja. Jo të gjitha. Po jo të atila. Mund të gjej shumë, po aqë brillante. Po puna është. Ashtu. Po ne jemi adhërusit e ti. Edhe unë jam adhurus, pra ndaj përthëm. Ja, një të gjitha me barcelitën e gjajqës. Dëmëse ne i gjetëm dy. Gjetëm dy? A i rjo fundit edhe një për ta përthëm. Po edhe këtë të rritën, për nësim, ndoshta kemi gjetëm, po thëm. Nuk kam asë këmba së duar, asë kra, po në gjitëm lartë. Qelë gërbishtës, ja. Po, po. Po. A ty? A ma shënësori bën sens. E mirik, pështo. Jehona. Mos më rri unë gjatë intervjisës. E, ka ishte një mes intervjisës. Mirë, ikim të tekstet. Tekstet e këndëve. Në taj qenë pas taj.
Do ta kemi. Hajde. Çfarë tani një më shpejt se na i tërhoqën. Jepi Romina. Tregoj Romina kush është e vërteta. Wow. Wow. Jo që në fillim, vetëm atë pëzezën, pëzezën. Pa tjetër. Noisy the air, ama. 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 Ama, po. Gati? Nisim. Ama ma jep. Ama. Ama. Baby. Trupin tëndë ti falma. It's so hot, baby, ti kur po mjek, mos unal, jo me mu se kit let. Baby, ti ama, trupin tënd, ti falma. It's so hot, baby, kur ti po mjek. Mos unal, jo, me mu, se kitlet. Bravo, Romina. Wow, wow. Kjo ishte një thirrje për autoritetin e medjave audiovizive. Ama, për shëndetje. Bo. Bejbe. Ama, bejbe. Kur kemi të marrë të trasë me kompetent. Jo, për gjo, për i kemi mua betet mirë, nuk e aprishim qefim, bejba. Mirë. Jemi mirë shumë. It's so hot. Që e pona del flaka. Eyes on my neck, se po. E mi hajtë të gjemë. Vazhdojmë, po. Jo, është tjetër kjo, po. Është tjetër kjo. E po të gjemë këtë, pra. Kush ishte kjo dhe njërë? E... Hapë një qika amë më ramam. Jo, e në dore kishe, gjithisht. A, pikim në reklama dhe këtërin pas pak me horoskopin. Me horoskop në studio. Në studio, se është e hënë. Pa tjetër. Hënë, më saronim. Imi live, imi live. Një po bën kafen, eftuar asa po u largua nga emisioni, por do të vijë. Dhe mos harro dhe diçka tjetër që marruar bllokun, po hajde zemër, fiksa deri kur nisim dhe nisëm mirëmëngjes. Mirëserde, mirëserde dhe nisa. Nisim këtu, nisim tani themi mirëmëngjes. Po tha jasa të marr çik bllok. Iku shiko. Iku të marr bakshishin për mua. Oh! I bëhet kafe. Kafe, se gafredo, mirëmëngjes dhe nisa, mirëserde. Nesi. Kënaqësi është ime, siç e ke ardhur me lajme të mira sot apo jo? Po, kam ardhur me lajme të mira. Është shumë e zotit, shumë pozitive që është gjithmonë. Ka fitë një herë të parë. Që të nisim tamam ne të bëjmë se si të flasim. Ne për ato aksidentet e dashit. Jo, jam në rregull te ja. Dashi shiko, një dash të bëri kafën, kështu që ki kujdes. Dashi se. Po ti kujdesesh një çik specifikisht. Jo, ja bëra. Ja bëra të mirë kafën. E çave. Tani do e nisim direkt kush është shenja më fat për këtë javë. Të paktën edhe pastaj po e dashë dhe vazhdojmë pastaj. Kemi konflikt interesi se është vetë gafore. Gafore, di. Po. Në të vërtet këtë javë jemi të gjithë mirë. Pra ndaj nuk është se zgjolla një shenjë specifike që është më e mira, do më thëmë. Okay. Edhe për të njëtë arsye nuk zgjolla një shenjë specifike që është më e sfiduar e javës. Okay. Jemi të gjithë në përgjithësi mirë, është një javë më pozitive. Sidomos ditë e sot me fillojmë me pozitivitet. Kështu që kur hënë me fillojmë me pozitivitet, gjithë java vazhdo me pozitivitet. Ba. Kemi disa ndikime të rëndësishme. Një nga më të rëndësishme në fund të javës, diell do kaloj tek shenja peshorës. Me kalimin e diellit tek shenja peshorës, automatikisht shenja peshorës do jetë më pozitive. E favorizuara. Po, por e njëjta gjë do të jetë edhe për virgjëreshën, duke qenë se do kalojë tek pjesa e dytë, kjo do thotë që do të ketë ndikim për sa i përket anësave materiale. Pra siç e thash, kjo është një javë në përgjithësi pozitive, edhe pse nesër, më falni, pas nesër do të kemi një eklips të hënës. Pavarësisht kësaj është një javë pozitive. Si do na ndikojë? Tani ky eklips i hënës do të thotë mbarime, dhe këto mbarime janë të një kapitulli vërtet të gjatë, por që minimumi para 6 muajsh, diçka që ka filluar para 6 muajsh, tani do të përfundoj. Këto do të jenë mbarime për mirë, për të gjitha shenjat. Për të gjitha shenjat, po për të gjitha shenjat është një kur është eklipsi ose ndikime të tjera, si eklipsi apo kalime të planeteve nga një shenjë te një tjetër, ato na ndikojnë të gjithëve, nuk është se ndikojnë vetëm një shenjë specifike. Ndikimet ose pikat ku ndikojnë janë të ndryshme për shenjat, por ta ndikojnë të gjithëve, prandaj edhe shumë e rëndësishme. Ja i marrim me radhënave, na thuaj dhe ndikimet. Nga dashi dhe vazhdojmë. Tani për shenjën e dashit,
këtë duhet ta specifikoj. Duke qenë se drejtuesi i tyre është tek shenja gaforës ku nuk ndihet, mirë do të kemi një periudhë të gjatë kur nuk është do të jenë 100% vetë atyre. Do të keni energji pak më të ulët, por gjithsesi për këtë javë, siç e thash edhe pak më parë, do të jemi në përgjithësi pozitiv. Ajo çfarë do të kenë ndikim për shenjën e dashur ose më tema ajo çfarë do të marrë i fund për shenjën e dashur do të jenë sëmundjet e stërgjata. Problemet që mund të kenë me persona të cilët mund mos e kenë dashur shumë të mirën, dhe që nuk kanë qenë shumë në dieni se kush mund të kenë qenë, pra në këtë rast do të dalin në skenë, do të përfundojnë edhe këto si tema, po. Po është hejtera. Do mbyllën ca kapitull. Do mbyllën kapitull vërtet. Po është hejtera. Po mirë. E rëndësishme që do të zbulojnë të pak, do të ta mbyllim si. Po është. Iku këtë javë, ikë të gjithë. Ka që është të mori fund. Prandaj po them, ky është një eklips, ky eklips i Hënës do të jetë, do të ketë ndikime pozitive. Pa. Do të ketë mbarime, dhe në këtë rast do të jenë mbarime për mirë, mund të kemi pasur një fazë shumë të gjatë, faktikisht të gjithë ne, që kemi qenë ndoshta pak si në depresion, më them, ose kemi qenë pak melankolik, edhe kjo si fazë do mbaroj. Prandaj po them, kjo është një periudhë goxha pozitive. Për dashën, pika ku do të preket më tepër gjatë kësaj jave, mund të them që do të jetë për sa përket anësit tuaj ekonomike dhe në karrierë. Këto të janë temat më kryesore që do të preket, përse përket karrierës, a çfarë do të këshillojë që të jenë pak të kujdesshëm njerëz se si komunikojnë me eprorët e tyre. Dhe në qoftë se janë të thamë, sillën mirë më. Njerëz më rri mua. Flasni ju. Ndërkohë që në qoftë se arrin që të zbusin pak atë komunikimin, siç e thash, do të fillojnë që të kenë shumë fat, mund të bëjnë udhëtime të shkurtra ose mund të kenë fat me vëllezërit, me motrat e tyre, rreth të tyre ngushtë, do të jetë shumë pozitiv etj etj. Pra këto janë temat kryesore që do të kemi për dashën këtë javë. Ne që kemi as vllaz motër me shokët. Po, me kushërinjt, me shokë të ngushtë, dhe ato është rreth i ngushtë. Rreth i ngushtë pra. E zgjidhe. Kalojmë tek Demi. Për me Demin, kjo është java e fundit që dielli do të jetë tek shenja e Virgjëreshës dhe pra ata le të themi që do të jetë java e fundit ku ata do të jenë të prekur te shtëpia e tyre pesë pra te dashuria e tyre. Kjo nuk do të thonë se është java e fundit dhe mbaroi, përkundrazi, mund të kenë rregullime shumë të mëdha në jetën e tyre sentimentale, mbarime në këtë rast e pra ata që janë single, pra mund të gjejnë partner të tyre. Dhe në përgjithësi Demi. Po, për Demi këtë javë këtë kemi, domethënë, është tema kryesore kjo do të jetë. Meqenëse që janë ditët e fundit, domethënë do të shfrytëzojmë në maksimum. Do e gjej atë partner. Dhe do të jem vërtet më shumë fat. Po, super. Po, okay. Për sa i përket shenjës së binjakëve, po kaloj direkt. Patjetër, po. Për shenjën e binjakëve, tashmë faktikisht janë në një fazë pozitive, dhe ata kalon në një fazë pozitive mbarimin e Merkurit në retrograd. Dhe kanë dhe Jupiterin tek shenja tyre. Problemi vetëm është kjo hënë e re për ata mund të kenë mbarime për sa i përket vendit të tyre të punës dhe shtëpisë. Kjo nuk do të thonë se është problematike në kuptimin vërtet të fjalës, është thjesht sepse këto mbarime mund të jenë pak vazhdimi mund të jetë pak i lodhshëm. Kjo është vetëm problem që mund të kenë, por është do të mbarojnë situata të vështira në këto pika. Do të mbarojnë situata në lidhje me familjarët e tyre të cilë probleme, grindje të tjera dhe këto do të mbarojnë. Okay. Pra, në përgjithësi do të kenë një rigjenerim të çdo lloj marrëdhënie që kanë në aspekte të ndryshme. Në aspekte të ndryshme. Po më tepër do të jenë për sa i përket karrierës dhe familjes. Këto janë temat kryesore. Okej. Për gaforen. Tani, për gaforen, tema kryesore, ose më të themi ndikimi më i madh që do ketë kjo hënë re, do të jetë për sa e përket komunikimit që ata kanë dhe do të kenë një këta mund të gjejnë personat më të rëndësishëm të jetës së tyre. Pra, nuk është po, mund të njihen, çfarë mund të përbën. Nuk mund të them. Jemi vigjilent. Jemi vigjilent. Çfarë gjithsej, mund të jemi vigjilent, ndërkohë që pjesën tjetër, domethënë, të muajit, do të kenë dikime shumë arë më pozitive në këtë pikë, po këtë javë të të piketojnë mirë këtë mirë atë persona. Pjesa tjetër që do të kemi... Shiko, ku shkallon, si që është tek, po hit? Gjilen kemi qënë? Po së në lënë? Në këtë javë do të mbarojnë ato pengesat. Do të gjitha pengesat që çdo gjë që i pengon ata për të arritur ëndrrat e tyre, qëllimet e tyre, këtë javë do të mbarojnë. Pra kjo është edhe gjëja më pozitive për mendimin tim, që mund të ndodhi në një shenjë të caktuar. Po, ndikimi i hënës ishte për mirë apo për keq? Në përgjithësi është për mirë, pra, siç e thash, ndikimi i hënës, duke qenë se edhe gaforia është drejtuar nga hëna, gaforen
automatikisht e prek më shumë se shenjat e tjera. E prek, prandaj pyeta specifikisht për gaforën, se vim sa vujnë ne me hënën. Plus e ti Denisa te gaforja i hyn kështu thellë kërkime. Po, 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 edhe për shumë interesat. Po, po, po. Jo jam edhe vet, prandaj. E bëj çik me hatër. Tek Luani? Po, kalojm tek Luani për shenjën e Luanit, kjo hën e re dhe gjithë java. Ndikimi më të rëndësishme do të jem përsa përket ansupirë material. Këta do të ke një zhvillim shumë të madh material. Dyshe nga dashi do të kenë ndikime, si që thashtë të që një dashi, por për këta do të kenë një rritje shumë të madhe. A shëndinti, ka më të përëndësi, shushë? Mashallah. Mashallah, mos marësish. Mashallah. Pika tjetër ku do të kjetë është se do të fillon që të kenë një vlerësim shumë të madhe nga rrethi tyre, edhe shoqëror, por edhe rrethi tyre në përgjithësi, pra si që thashtë, në këtë rast, rrethi ngusht, edhe do të zirot dhe më tepër. Fantastike. Prandaj edhe do të kenë një ndikim vërtet shumë madh, do të vlerësohen shumë më tepër, edhe përsa i përket ansat të materiale, po edhe si persona. Pika ku mund të këshilloj që të jenë pak të kujdesshëm. Kjo është për të gjitha shenjat, ose gjatë kësaj jave mund të preken pak edhe shëndeti, sidomos sistemi tretës. Kjo do të jetë më i prekur Luani, prandaj e përmendet tek shenja e Luanit. Kjo është supë këtë javë. Luani. Detox. Supën me vetë këtë javë. Me lugë në brez. Do po mundohemi të kujdesemi. Edhe krem gjithë. Tani jemi tek tani kemi tek Virgjëresha po. Erdhëm tek shenja e në mos testina e Virgjëreshës përsëri. Tani për shenjën e Virgjëreshës do të ketë një ndikim të drejtë për drejtë. Është një nga shenjat më të prekura, duke qenë se dielli është tek shenja e saj dhe do të ndodhë një hënëre përballë me të, pra tek shenja e peshqve në këtë pikë. Virgjëreshja do të ndikohet shumë për sa i përket partneriteteve. Do të ndikohet shumë edhe në botë kuptimin që ajo ka për veten e saj, ose mënyrën se si ajo shfaqet veten e saj në botë. Në këtë rast do të marrin fund të gjitha lidhjet problematike ose çdo problem që kanë në lidhje në tyre. Në kjo nuk do më thënë thjesht në marrëdhëniet sentimentale edhe në të njëjtën kohë përsa përket biznesit, ato të persona që kalojnë më tepër kohën. Kur themi do marrin fund problemet në lidhjet e tyre, do ndahen fare? Në qoftë se janë lidhje problematike, atëherë do të ndahen, po në qoftë se kanë, po. Në qoftë se kanë probleme në lidhjen e tyre, atëherë do të zgjidhin problemet e tyre. Në disa raste, për mendimin tim, gjithmonë në qoftë se një lidhje është problematike, atëherë përfundimi është i pavetueshëm. Kështu që po nëse ka probleme në lidhje, ato do të zgjidhen, kjo është gjëja më e mirë në këtë rast. Po mirë, probleme ndodhin. Po, ndodhin në gjitha, në gjitha lidhje. Ajo është më se normale. Jo më te një virgjëresh, po the. Po. Duke qenë se i ke marrë çdo gjë me detaje të vogla. Ja shumë detajiste, po. Po, ja shumë kalem tek tjetra. Po kalem tek peshorja, por shenjën e peshorës, kjo hën e re, mund të kemi ndikime përse përket më tepër shëndetit të tyre. Prandaj në këtë pikë u këshilloj që të jenë vërtet shumë të kujdesshëm. Edhe për këta, mund të marrin fund sëmundjet, por kjo nuk do vim aq pas sfidës së shenjat e tjera, pra mund të kenë një rritje të këtyre sëmundjeve ose një dalje në skemë më tepër të këtyre sëmundjeve, pastaj do të kalojë. Por ju këshilloj edhe këtyre që të jenë shumë më të kujdesshëm edhe për sistemin tyre imunitar, përveç se sistemit tretës. Pjesa tjetër ku do të jenë vërtet me fat është për sa i përket vendit të tyre të punës. Në këtë pikë problemet e tyre do të zgjidhen. Okay. Do të kenë edhe një rigjenerim për sa i përket botës së tyre të brendshme. Në këtë pikë çdo lloj, siç e thash, melankolie apo ndoshta edhe pak depresion që mund të ke pasur gjatë kësaj periudhe, kanë që pak të lodhur dhe shenjë e peshorës, por mbaroj kjo fazë. Kjo mbaron. Po. Kjo fazë do mbaroj dhe për ta, sidomos me kalimin më vonë, ditën e diel, të diellit tek shenjat e tyre, normalisht automatikisht do të jenë shumë më pozitiv. Po. Për shenjën e akrepit. Për shenjën e akrepit, ndikimi më i madh do të jetë për këta përse përket botës së tyre sentimental, lidhje dhe do të kenë fat. Kjo hënëre ato të rigjeneron përse përket fatit të tyre. Fat kudo, apo? Fat kudo. Por më tepër përse përket çështjeve sentimentale, po fat kudo. Në përgjithësi do të kenë fat shumë të madh. Kjo është një zonë që ka qenë shumë e prekur nga retrograda e Saturnit dhe e Neptunit. Tani, këtu ata që kanë arritur që të marrin përgjegjësi për problemet që kanë shkaktuar, fal kësaj hëne të re, do të kenë një rigjenerim shumë të madh në të gjitha fushat e jetës. Do të kenë fat pra në të gjitha fushat e jetës. Do të marrin shumë ndihmë nga shoqëria e tyre. Por për ata që nuk e kanë bërë, automatikisht do të jenë të detyruar tashmë që të bëjnë. Pra, duan s'duan,
do të marrin përgjegjësi. Mm-hmm. Dhe kjo do t'i bëjë që të rriten shumë në jetën e tyre. Do të nuk do të kenë më limite ose nuk do të kenë më kufi. Rritja e tyre do të jetë shumë e madhe. Vetëm gjë që mund të këshilloj ata që kanë fëmijë, për shembull na krepit, ju këshilloj që të jenë pak më të kujdesshëm nëse si komunikojnë me fëmijët e tyre. Dhe ndoshta edhe për shëndetin e fëmijëve të tyre. Kjo është pika vetme që mund të përmend. Okej, këtu pastaj. Po. Futëm një lloj alarmi, po alarm për kujdesje je. Po, thjesht për kujdes, nuk është se po e them një gjë të rëndësishme. A thjesht ato të stinës, mund të jenë pak më të prekur fëmijët e shenjës së akrepit sa shenjat e tjera. Tani ku jemi? Tani jemi tek shigjetari. Ashtu jon i dashur. Po. Për shigjetaren, kjo hënë e re do të ketë një ndikim shumë të madh. Është një shenjë ndryshueshme dhe kjo, prandaj ndikimet do të jenë shumë më të mëdha se shenjat e tjera në përgjithësi. Këto ndikime mund të them që janë pak më të lodhshme se sa për shenjat e tjera. Nuk më them që janë negative, janë thjesht pak më të lodhshme. Duke qenë se kjo hënëri do të ndodhi përballë me ta, ose më të themi në këndë negative me ta, dhe përballë do të kenë drejtuesin e tyre që është edhe Jupiteri. Pra në këtë rast, temat më kryesore për shenjën e shigjetarit do të ndikojnë shumë. Temat më kryesore janë martesa, pra familja, partnerët e tyre, bashortë e tyre, kariera, data vetë. Okay. Pra në shenjën e shigjetarit është një nga shenjat që do të ndikohet më tepër nga kjo nëre. Por, në këto pika, të gjitha problemet që mund të kenë në këto fusha, automatikisht do të fillojnë të qëti zgjidhjen. Okej, okay, super. Po, pra është pak e lodhshme siç e thash, sepse çdo problem të lodh, por që në përgjithësi, duke qenë se the shenja shigjetare, është një shenjë ndryshueshme siç e thash, ndryshimet për ata nuk kurse i tremin shumë. I tek se kanë shigjetare zero. Po. Kan plot mbrapa. Është rëgjë. Pas kemi mësuar edhe me hark. Po. Po, tani jemi të? Tani kemi të bricapit. Për shenjën e bricapit, kjo hënëre mund të them që është të një nga shenjë që mund të ketë ndikim më të lehtë. Pra siç e kishte shigjetari që të ndot të lodhesh e pak më tepër, për shenjën e bricapit do ta tej kalosh më më thjesht. Duke qenë se aktualisht kanë Plutonin në retrograd, tek shenjat e tyre kanë një periudhë. Domethënë po edhe janë të mësuar tashmë me këtë sistem. Ai bardhë dhe zi për ta nuk është se funksionon më, këtë e kanë kuptuar dhe kjo do të rigjenerojë edhe më tepër në këto pika. Pra, domethënë do fillojnë të shohin ngjyra. Do fillojnë të shikojnë ngjyra, atë botë kuptimin e tyre shumë të ngushtë që kanë pasur deri tani do të fillojë të zgjerohet shumë. Do të kenë një komunikim shumë herë më pozitiv. Mënyra se si e shfaqin veten e tyre në skenë do të jetë shumë herë më të vetëdijshëm dhe do të kenë më tepër besim tek vetja e tyre. Pra për shenjën e bricapit mund të them që do të jetë një rigjenerim total në përgjithësi në çdo fushë të jetës së tyre. Kjo do të prekë shumë herë më tepër përsa i përket edhe këtarit të tyre të ngushtë, por edhe botë kuptimin që kanë për jetën në përgjithësi. Për filozofinë, mënyrën se si perceptojnë edhe kulturat e huaj, po edhe veten e tyre, pra mënyrën se si prezantojnë veten e tyre në botë. Okej. Okay. Prandaj është një zgjerim vërtet shumë i madh dhe shumë pozitiv për ta. Dhe një rregullim siç e përmendëm prej okay. Parë. Tani jemi te? Tani kemi bujor. Bujor, bujor peshë kujdes se ke Rominën aty. Po isha bricia bujor. Ah, sot okej, bricia bujor. Atëherë, për shenjën e ujorit, kjo është një hënëre që do të rigjeneroj për ata anë tyre materiale. Tani, ujori ka pasur një periudhë të gjatë që mund të ketë pasur argjime të shumta. Çfarë bën? A më motor. Ndërkohë që fal kësaj hënë të re, do të filloj që të kuptoj pikat ku i rrjedh, domethënë, dhe ti të marr masa, të nuk i di pikat. Do të di. Të mos rrjedh më, të pikoj. Të mos rrjedh më. Po që e prish gjithë çatia ç'ai bë, do të ndrojë. Jo, ti rrej rrofsh, faleminderit shumë. Ata që e prish gjithë çatia, siç e thash, çatia do të hidhet, do të merr dorë. Erë, pra, pozitiv. Bravo. Për çdo gjë që nuk funksionon, që është prishur ajo çdo që do të mbaroj. Automatikisht do të filloj diçka e re. Në këtë rast, ndoshta domethën mund të mendoj që të bëj një xham ose diçka, të më që të shikoj lart. Bëj një fasad, skylighter. Po, po. E them në mënyrë metaforike. Jo, e thash po normalisht. Na pra. Të shikosh qiellin pra. Se tash se kemi punimesh. Jo. Nga që po flisnim për çatin, thash po bëj skylighter këtu dhe po shikoj. Ishte shumë tregues se bëj xham gjithë ai që je. Shumë interesante. Si për te. Kalojmë tek peshë. Po kalojmë tek peshë. Tani kjo hënë e re do të ndodhi tek hënë e re. Hënë e plot ose eklipsi i hënës do të ndodhi tek peshin. Dhe kjo do thotë se do të jetë shenja më e ndikuar automatikisht, një lloj si dhe virgjëresha. Për ta në mbarime do të jetë edhe për këtë përsa i përket temave më kryesore, por më tepër do të preken në familjen e tyre. Këtu
çdo lloj problemi që mund të ekzistojë, mund të mbaroj, por në të njëjtën kohë, lidhjet problematike, martesat problematike, automatikisht do të mbarojnë. Do të vëmre, këtë do ta them edhe javën tjetër, por po e them që tani faktikisht që çdo lloj problemi që ka të bëjë me anën ligjore, në lidhje me divorcet ose zgjatimet të tyre temave, të javë, falë kësaj hënë të plot, do të mbarojnë. Pra, është diçka vërtet pozitive në këtë rast, sepse çdo gjë problematike, siç e thash, do të mbarojë për shenjën e peshqve. Ka procese gjyqësore kështu? Procese gjyqësore, ato që kanë në procese dokumentash, është dokumentash e të tjerë, por në përgjithësi kanë fjalën për divorcë. Këto do të marrin fund. Pra, çdo çështë gjyqësore, çështë te zgjatur tashmë rrollatë. Pesë rrollatë ato do të marrin fund, falë kësaj hënë të plot. Pra, kjo është ana më pozitive për mendimin tim. Ah, okay. Paska goxha ndikime. Kemi ndonjë numër me fat për këtë javë? Unë nuk di shumë për numerologjin, por gjithmonë okay. Të them. Okej. Okay. Po ç'kemi ndonjë gjë kështu në situatë sot edhe në vazhdim, se ne nuk e dim për shkak se si mund na ndikojë edhe kjo periudha, koha, hëna, dielli. Okej, okay, po them për ndikimet e përgjithshme që janë te kjo hënëre, siç e përmenda pak më parë, kemi çështë gjyqësore, për sa i përket problemeve në shëndetin, ato do të marrin fund. Gjithsesi, po përsëris edhe një herë pikat ku duhet jemi shumë të kujdesshëm është sistemi jonë imunitar. Kjo është për të gjitha shenjat dhe për shenjat dhe për sistemin ton tretës. Kjo është edhe përsëri për të gjitha shenjat. Ndërkohë që me që jemi tek hëna, mund të them edhe periudhat kur hëna është në zbrazëti, që është një periudhë vërtet shumë e rëndësishme sepse kemi vështirësi për të përqendruar. Jemi në atë instinktin ton pak më primal, le të themi. Tani hëna si është? Tani aktualisht për shembull është në zbrazëti. Në zbrazëti. Po. Dhe me që E mora. Tani kemi për ditën e sotme, është që nga ora 7:03 deri në orën 11:39 do të jetë në zbrazëti. Pra gjithë këto ndjesi që thash, do kemi vështirësi për të përqendruar, mund të kemi një komunikim pak më të, mund të kemi vështirësi për të gjetur fjalët. Jo, 11:39 deri në një në mëngjes 11:39. Po. Pastaj kemi ditën e mërkurë, e kemi nga ora 9:10 deri në orën 11:24, është përsëri në zbrazëti. Përsëri vështirësinë në përqendrim. Gjatë këtyre periudhave çka këshilloj më tepër, un personalisht është që të mos dalim shumë në trafik, sepse po, vetëm gjatë këtyre periudhave. Po këtu vetë trafika. Okej. Tiran veç trafika. Po ecëm apo të rrim pasaj gjerë në trafik. Mund ta bëjmë. Mund të meditojmë ose mund të zgjidhim një orar pak më të ndryshëm. Qose mund ta shmangim. Beson tek manifestimi sipas hënës. Manifestimi sipas hënës. Unë mendoj që manifestimi është efektiv gjatë gjithë kohës. Okay. Por që hëna automatikisht, nëse kur është e plot, nga që përcjell shumë më tepër energji, pra shumë më tepër dritë ose informacion, nëse kërkojmë të plotësojë ndonjë dëshirë, s'kemi shanse. Është ideja që ne kemi vështirësi për të përqendruar, mund të mos zgjedhim dot dëshirën. Dëshirën e duhur. Sa e bukur është kjo, si e duhur. O Zot, ti nisesh thua, o Zot, më fal borxhet, o Zot, borxhet thua ti. Shtohen. Edhe ëngre. Po, prandaj sa periudhë mos e bëjmë më mirë. Po, është vërtet. Po. 11:40 sot, o Zot, më fal borxhet. Faleminderit shumë Denis. Faleminderit. Gjithmonë kënaqësi. Shumë kënaqësi dhe do shihemi të hënën. Patjetër. Ne nisim javën bashkë, kështu marrim sa informacione për horoskopin, kemi shumë nevojshme. Se dëgjojmë zërin tënd njërë në javë të pak, nëse ditë të tjera dëgjojmë zërin e ri me horoskopin e ti kështu minimalist, duhet të thënë. Si jam kaq i detajuar deri te hëna nuk shkoj. Denisën që ti kemi edhe më të saktë. Faleminderit shumë Denisa. Tani do të ikim në pak reklama dhe pas pak do të jetë në studio At Nikola Xhufka. Mirë mëngjesi, jemi rikthyer sërish në studio dhe kemi në studio At Nikola Xhufkan. Në fakt është dalja ti ekskluzive për mediat për të le të themi për të folur dhe biseduar për atë se çfarë ndodhi dhe qarkulloi pa diskutim. Dhe më lejoni që të drejtohem direkt me një pyetje që e kemi të gjithë besoj. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes edhe mirë se u gjeta, mirëmëngjes. Tani pa diskutim që të gjithë njerëzit janë në dieni të një bisede dhe një video që qarkulloi të një bisede erotike që doli dhe u shfaq. Po. Si qëndron e vërteta? Ju përfshit në një skandal me biseda erotike. Po. Në rast parë mirëmëngjes të gjithë atyre që na ndjekin në këto momente.
Un nuk e kam problem fare, po fare me këto. Të gjithë e njohim teknologjinë, besoj edhe ju që jeni gazetarë, dini që janë montimet, dini që janë shantazhet. Ja, këtu më lejo të ndërpres direkt, dini... sepse në gjykimin ton profesional, në lejo të themi që ajo nuk ishte montazh. Si nuk ishte montazh? Se ka dhe ekspert që arrin të dallojnë nëse ajo është teknologji artificiale, inteligjencë artificiale, atë... por në këtë rast nuk është. Atëherë. Do të thënë, që ti të sqarosh si qëndron e vërteta jote. Në një deklarat për rritet tua sociale, do e the që është me inteligjencë artificiale. Pa tjetër, edhe i qëndroj kësaj gjëre. Po ishte i mos juaj. Sepse... Jo, pa. Vetëm diçka, sepse në fund të gjithë intervistës ti e ke pranuar edhe vetë. Mm-hmm. Që po, kam qenë unë që kam folur, sepse unë kam dhe një jetë personale për te i kishës. Pastaj më pas ju tha që ishte e montuar, kështu që si që ndronë e vërtetë. Po, ja, e vërtetë është kjo. Në rast parë, unë do bëj një padi për atë emision, që nga Piranja doli Cironka, pra, dolën këshu, do më dhënë, Cironkë farë nga Piranjë, po t'i shikoni me vëmëndje, t'a shikoni të gjithë atë emisionin, një bisedë nuk ka lidhje fare me tjetrën. Personi që ka ardhur tek unë, quhet Kika Krishnik Husaj. Krishnik Husaj ka ardhur tek kisha jonë, është ky këtu, nuk e di ta fiksoj pa kamera, pra është ky këtu, ka ardhur në emër të biznesmenit Bexhet Pacolli. Dhe ka thënë që atë Nikola, Zoti Bexhet Pacolli më ka dërguar që të bëj investim në kishën ortodokse të Elbasanit. Dhe unë me thënë drejtën unë ndjeva shumë i gëzuar dhe shumë krenar. Ju keni fakte për këtë? Kemi kamerat e kishës. Janë kamerat e kishës. Me zë dhe me figurë. Okej, dhe ju mendoni që kjo është një gjë që ju ka ardhur juve në formë provokimi nga ky personazh. Nga ky personazh. Ju njihesh më përpara me këtë personazh. Mo unë e njihja kështu që ishte që ishte atëre, duke pasur kamerat e kishës. Që kishte hyrë në burg, duke pasur kamerat e kishës, siç po e deklaron. Kur është momenti që mund të dalin ato pamje të ato do vi do t'i marrë prokuroria. Po. Pra unë sot, që është ditë e hënë, do shkoj bashkë me avokatët e mi në prokurorinë e Tiranës. Okay. Për të bërë një padi për këtë emision të cilit ka bërë këto lloj montimesh, që nuk kanë lidhje fare me njëra tjetrën. Po, ka një gjë që të bëjmë një lloj lidhje ne, le të themi në një mënyrë, mëshë po bëjmë bisedë ti e di si funksionon emisioni që ne bëjmë totalisht bisedë, por edhe për ta, meqense është dalja jote e parë kështu publikisht. Tani, ti po thuaj që më lejon të them atë. Si po thuaj që të erdhi ky person dhe të prezantua në kish. Emrin e Bexhet Pacolli. Në kish. Ndërkohë ti e ke bërë bisedën virtualisht me këtë person duke përdorur një fjalor un virtualisht as pak korrekt nuk... për figurën tuaj apo jo? Saktë. Un virtualisht nuk kam bërë asnjë bisedë. Mhm. As ishit ju si akaunti juaj, profili juaj? Fare. Po i kujt ka qenë? Atë ta gjinë Cironka. Po si e keni fjalën që në emrin tuaj ju mendoni që ja u kanë vjedhur juve rrjetet sociale dhe kanë biseduar me këtë person? Kan çat mjedhin se unë nuk kam atë lloj, ato thoshin ç'a ishte Snapchat. Po. Unë nuk kam Snapchat. Mhm. Pra thua që bisedat janë të stisura. Bisedat janë të stisura, shiko. Si ke komunikuar ti me këtë zotrin? Po, jo, vetëm erdhi në kishë. Vetëm në kishë. Vetëm erdhi në kishë. Erdhi bashkë me një djalë tjetër, pra ishte Gjoja, ishte arkitekt i Bexhet Pacollit dhe do bënim stolat e kishës, do më restaurimin komplet të kishës nga Bexhet Pacolli. Në fakt, biseda juaj e më passhme nuk ka qënë aq në mënyrë formale biznesi. Po, në biseda që keni pas, po pa tjetër shëqërore, i thëllëshim se. Shiko, ne nuk... Ju e dini që unë edhe këtu me ju kam bërë humor, kam bërë galat, unë kam folë për Big Brother, unë kam folë... Këtu e kam thënë... Keni folur edhe për martesat në tjetë një gjinit. Bravo, këtu e kam thënë që unë nuk i mbyllë... E pam edhe ne vetën tonë. Askur, e pat edhe ju. Por ka një gjë në këtë moment, që ne me të vërtet, kemi pasur shumë të ftuar dhe ne i respektojmë të gjithë të ftuarët që kemi në emision. Kemi pasur dhe ata që kanë prirje të tjera ose pëlqime seksuale të njëjtës gjini, po. Dhe ne nuk gjykojmë se çfarë zgjedh atë Nikola në jetën private, pëlqen meshkujt apo pëlqen gocat. Po. Sepse kur jeni në mantelin, po në mantelin e është tjetër gjë pastaj. E besimit pastaj është tjetër. Nuk diskutohet. Nuk diskutohet. Ti nuk e ke thënë ndonjëherë që pëlqen çunat prandaj. Dëgjoj.
E gjithë kjo ka një gjë shumë të jashtëzakonshme, shumë të bukur. S'ka marrë vesh. Jo, s'ka kam vesh. Okej. Ka një gjë shumë të bukur në mes të gjithë kësaj. E para punës me këtë gjë, unë vërtetova, jo vetëm unë, po gjithë ata që janë dashamirës të Kishës Fanolit, vërtetuam që ne pas kemi punuar. Po si ke punuar, për emrin pra, tënd? Po. Ne pas kemi punuar edhe i kemi shkelur në kallo Kishës Ruse, sepse jo më kot ambasadori rus doli në OKB dhe foli për aktivitetin. Po nuk u mor askush me lishin, pra u morën me ju personat e fjalorin tuaj. Tani me thënë të drejtën, sinqerisht edhe për te respektit, unë jam totalisht e shokuar nga ai lloj fjalori dhe nga ai lloj bisede dhe përfshir këtu edhe Benin që ju e thatë çfarë do t'i bëni të Benit ju të dy nëse bëheni bashkë, kjo ishte e turpshme. Atëherë, të vërtetë po, besoj se edhe për ty turpshme, ishte e turpshme. Është shumë e turpshme. Tani, aty ku e lash që ne pas kemi punuar kaq shumë, sa që i kemi shkelur në kallo Kishës së Ruse, janë ullatusit po e po njërë, sepse... Kjo ishte një formë për të shumë juve. Kjo është një formë shantazhi që atë Nikola Gjuf ka të tërhiqet, të trëmbet, mua më morë në orë 11:00 të darkës, kuru dha kjo gjë, mua më morë me një, atë Nikola që ka dalë, thashore, po që ka dalë, më dërgoni të shikoj që ka dalë. Edhe e kam parë një herë, dy herë, tre herë, e kam parë shumë herë. Edhe është diçka që nuk ka lidhje fare gjërat me njëra tjetrën. Nxorrën një që unë shaj Shkodrën, tash e prit kur të nxjerrin një që shaj Lushnjën ose ku diun. Shaj Kinën. Nuk është thelbi tek sharja, nuk është tek sharja, edhe te fjalët banale. Retorika që ju përdoret për një person aktual. Si retorika që unë përdora për një person aktual? Por sa po e përmendi, ka qenë biseda që ti ke pasur me zotrinë që ti thua që është Kika, apo jo? Po, po. Dhe që u prezantua në emër të Bexhet Pacollit. Në rregull, biseda me të, po nuk folët asnjë moment të pak nice ose fash, ju nuk folët asnjë moment që si të dërgo, si të gjeti ty ose si u gjetët juve të dy bash, dhe çfarë lidh Bexhet Pacollin, zotrinë nderuar me ju lidhje ndër, domethënë asnjë bisedë, ne nuk pam asgjë të investimit të Kishës për solat dhe për këto. Dhe juve nuk folët për këtë, po ju folët për djemt, sa i mirë është ky, po ky shikohet nga kjo, shikohet se nuk dua të përdor të njëjtën. Jo, përdori sa unë shikoj, të them po. Po ju përdor të mes, unë mund të përdor, unë mund të përdor dhe po mund të përdor ndoshta në televizion sepse edhe un kam imazhin tim për të ruajtur. Por në zhargonin e përditshëm, un nuk kam mantelin atë, mund ta përdor me Rominën dhe me Rein dhe me njerëz të tjerë, një lloj zhargoni që ma lejon, ndërsa ju pretendoni se jeni shembull pra për fen tuaj dhe për ata që ndjekin rrugtimin tuaj. Patjetër, patjetër. Tani tu e kemi të gjithën se unë dëshiroj që ta sqaroj gjithë këtë dhallamahi. Po kupton? Kjo e drejt për drejt e pjesa e Benit, te pjesa që ne po flasim, diskutimi që u bë. A ka dal nga goja jote ajo fjalë apo jo? Dgjoj. Unë për drejt fare. Atëherë. Shikojni të gjithë atë skenën, domethënë shikojni me kujdes, shikojni me vëmendje. E gjithë ajo nuk ka një vi logjike. Një herë në makinë, nuk flasim për vi logjike. Një herë, jo po unë flas me logjikun, nuk jam antikapat, që flas pa logjikë. Fjalë për deklarata që ju i keni dhënë dhe po përpiqeni të shmangeni dhe tani, e keni thënë ju atë frazë apo është e montuar? Absolutisht, absolutisht. Çdo lloj gjëje që është dhënë aty, jo biseda, jo sharje, jo ofendime, të gjitha këto gjëra thash janë gjëra teknologjike. Pra ju nuk e keni thënë atë biseda ime në Kishë, ka qenë një intervistë që un po flisja për Kishën. Pra, çlidhje ka intervistë ishte çfarë do bësh ti me Benin, çfarë do bëni ju Benin dhe sa i mirë është Benin? Po të them intervistën te Kisha. Po të them intervistën te Kisha. Po. Pra, te Kisha aty, un them, ore e pranoj gjithçka. Po. Po. Pra. Por nuk po. Por kjo është përpara se të ndodhë çdo gjë. Pra nuk ka vi logjike. Po çfarë pranon ti përpara se të ndodhë çdo gjë? Po flisim për Kishën. Pra po flisim biseda kishtare, biseda teologjike. Gazetari, po? Që ishte 20 vjeç. Jo, është më tepër dhe do doja që tregoj pak më shumë respekt se shumë gazetar i mirë dhe me të vërteta, jo, ka një gjë, se përveç se ti je shan pa e ditur identitetin e ti dhe thua që hajde të shkojmë. Shiko tani, ajo ishte edhe mua nëse do ma kishe treguar vetëm zërin tënd. Ti thuash dikujt tani, ti je në një bisedë. Ku e shava? Që ishte totalisht
ose me çunas, po jo ishte për te çuna ta. Më kthe për gjigje kuaj. Ja, pra, po patjetër të ktheun që dolët ju me imazhin tuaj dhe me personin tjetër që ishte i mbuluar dhe that, ta kapim çik të benin dhe të ashtu benin se s'dua, domethënë. Atëherë. A ishte kjo, ishit ju dhe fjalët tuaj, se po e vendosun në gojën tuaj apo jo? Atëherë. Unë mua më ka ardhur një video. Midis Janullatusit dhe Çimpekës. Në një moment të sikletshëm, duke kryer marrëdhënie intime. E shumë gjëra tjera. Dhe shoqëria. Edhe ajo është, inteligjenca artificiale. Okay. Pra ajo është Dani. Nuk është e vërtetë. Por po ta shikosh, do të thonë të duket 100% vërtet. Tani në lëmën e kësaj kohe që ka ardhur, shumë persona kapen pas inteligjencës artificiale, sepse inteligjenca artificiale është kthyer tashmë, le të themi si një mjet shpëtimi për shumë të vërteta që ama është ajo që po thonim që në fillim, që ka ekspertë që dallojnë dhe në bazë të ekspertëve dhe në bazë të mënyrës se si është folur, në atë filmim nuk ka pasur inteligjencë artificiale. Ajo i ngjilet prokurorisë së Tiranës. Pra, në qoftë se unë, t'ju them diçka, në qoftë se unë, do ndihesha në faj, do ndihesha në mëkat, do ndihesha ku diun i turpëruar, i friksuar, do kisha marrë avionin i dashur dhe do kisha ikur. Siç bëri në 2005-ën një prift nga Korça i Janullatusit, që shkoi me një djalë, doli në media, e keni ende në për. Po ndoshta po luan dhe kartat e fundit. Bëri, po jo, më unë s'kam karta fare për unë, ju e keni parë dhe ju e dini që sa jam sulmuar unë nga Janullatus, nga kisha ruse dhe nga kisha serbe. Pra, edhe e gjithë kjo zalla mahi po bëhet që atë Nikola të tërhiqet nga kjo rrugë. Sepse po i shkel në kallë shumë personave. Më beso mua që nuk i shkel në kallë nëse ti tregon orientimin tënd, pëlqimin tënd, privatësinë tënde, nuk i shkel. Unë pëlqimin tim e kam treguar publikisht. Pëlqimin tim, orientimin tim, unë po t'isha gay, unë do ta pranoja. Pa. Sepse tek e fundit, secili ka... Ama ju i keni për krahur, ju keni shënë për krahur, dhe keni thënë që edhe do të celebroni po të vinë në kish, unë i mirë pres. Për këto, keni shënë korrekt. Sepse të gjithë jemi njerëz për para Zotit. Por, të bëhen këto lloj shantazhesh, të bëhen këto lloj kurthesh, kjo për mua është kot. Pra, e thash, nga Piranja, u bë Ciro. Shko, tani të flasim tamam, të vazhdojmë të flasim tamam. Për çfarë të vjen keq nga gjithë ajo bisedë, dalje një imazhi tënd në publik? Nuk më vjen keq fare, më vjen mirë. Që ju dolet me atë fjalë. Sinqerisht më vjen mirë. Vjen mirë që të sulmoj. Dhe më vjen mirë, edhe më vjen mirë nëse do vazhdojnë akoma, le të vazhdojnë ende. Se kemi gjëra të tjera për të dalë? Ato e din ato, siç nxorrën këto, mund të nxjerrin të tjera, dikush tjetër mund të nxjerrë tjetër, këto i vërteton prokuroria, i vërteton shteti. Të paktën sipas pra, këto i vërteton shteti. Sipas pra, këto i vërteton shteti. Po, u takuat? Lat një takim pas shpresës. Qoftë edhe për çështje biznesi. Nuk ka lidhje fare. Unë nisa me këtë kikën, pra erdhi te kisha, folëm, do bëhet kjo ajo. Po, u mistua ti. Dhe unë nisëm. Se ishte muhabet miqësor. Dhe unë nisëm për të shkuar, për të takuar Bexhet Pacollin tek disa zyra që ndodheshin, mund t'ja them emrin televizionit? Ku e ndem më mirë mos e mos. Që ndodheshin në një televizion. Po, këtu në Tiranë. Po, okay. Edhe shkuam atje dhe po pristin Bexhet Pacollin që të vinte. E shar. Edhe e gjitha kjo. E takove ndonjëherë? Jo. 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 Edhe unë i bëj thirrje nga ky moment Zotit Bexhet Pacolli të shikoj me kujdes këtë person që flet në emrin e në emrin e ti, që kush është ky të dalit të flasin emër, se është personalitet, Bexhet Pacolli është personalitet shumë i madhë. Dhe shumë, unë ja vërtetoj shumë letë, që ky zotria, që unë nxorra në foto, me emrin Kika dhe Kreshnik Husaj, ja, ky këtu, dhe me thënë imagino, me të bë për vete ky, dhe me thënë, si arriti te ty pra se këtë s'po arriti. Si arriti te ty se po arriti një lloj konfidence me ty për ta bërë atë bisedë. Konfidenca ishte shumë e afërt. Konfidenca un kam me të gjithë, edhe me ato që nuk i njoh. Kam konfidenca sepse kleriku po shprehet me të gjithë, kleriku shprehet me gjithë ata dhe un dhe un flas njësoj me të gjithë. Ashtu në atë lloj forme? Si në atë lloj forme. Atë lloj forme që dolën pra. Ne i pam. Shiko, tani ose ju nuk doni që të më dëgjoni. Jo, më do të dëgjojmë shumë. Ose nuk e di. Tani un po ju a them. Po. Pra un po ju a them që të gjitha këto janë të stisura.
Të gjitha këto janë të montuara. Unë nuk kam frikë asnjë fare. Unë nuk kam. Po pse nuk e ndalove një moment Hikën dhe ti thoje që lutem. E kam ndaluar disa herë. Është e pamundur, mua nuk më ka hije fare që të bëj një bisedë të tillë me ju. Ash më tepër në radh parë nuk jeni miku im, s'jeni shoku im, nuk kemi atë konfidencë dhe unë sapo ju njoh se ju jeni të dërguar një personi tjetër. Unë po. Unë pash aty në video që isha duke i rënë kitarës. Po. Më kupton? Pasha aty gjithashtu që isha i bie dhe i bie shumë mirë. Po pra, e pra, keni shën. Ishte e vërtet ajo sekuencat pas. Pash, po më të zyra kam qenë patjetër. Po të zyra kam qenë patjetër. Po të gjitha pjesët e zyruara kanë qenë tjetër. Pra të kanë modifikuar vetëm zërin. Por të gjitha këto lloj montimesh, unë me thënë të drejtën nuk e dija. A çfarë ishte inteligjenca, as teknologjia, unë nuk e dija. Një miku im, shumë mirë. Po jeni vetëdijshëm këtë që këto gjëra vërtetohen, edhe llogaria e Snapchat-it vërtetohet se në llogari të kujt ka qenë. Unë atë do kërkoj nga prokuroria. Okej, çfarë ndodh nëse prokuroria vërteton që kanë qenë të vërteta? Po s'ka si të vërtetoj që janë të vërteta, se s'janë të vërteta. Jo, flas çfarë ndodh. Çfarë ndodh? Si çfarë ndodh? Hipotetike. Po nuk ndodh. Po në situata hipotetike po. Po nuk ndodh. Pra nuk ndodh. Mirë pra po. Nëse unë shiko. Nëse prokuroria do të thotë se çdo gjë është e vërtetë, do të jep ti dorëshën, do largoheshit nga drejtimi i kishës? Po më. Atëherë, nëse unë do kisha bërë një gabim kanonik kishtar, unë direkt do kisha dhënë dorëshën. Do kisha hequr kapelen, edhe do i kisha vënë çelësin kishës dhe do të dorëzoja Ministrisë Kulturës. Sepse unë kam atë guxim. Po, ama un kam qenë prifti, më fal. Un kam qenë prifti i parë ortodoks që mbajti meshën shqip në Kosovë. Dhe për këtë gjë jemi në përgjigje. Un kam qenë prifti i parë dhe jam prifti i parë që po i dal kundër tre kishave më të mëdha që ka bota ortodokse, serbe, greke dhe ruse. Dhe un i pres këto sulme, pres edhe shumë sulme tjetër kush e di çfarë do mbajnë. Por un dua të theksoj që jam i kërcënuar nga gjithë kjo situatë. A nuk mendon po, në këtë moment do ishte mirë që të bëje një tërheqje të përkohshme nga kisha derisa gjendja të zbardhë. Fare, pse duhet të rriqem nga kisha? Po me të vërtetë atë kanë kërcënuar kështu, edhe qoftë edhe duke kaluar në rrugë në Elbasan, njerëz. Jo, në Elbasan dje umblodhën besimtarët e lagjes, erdhën aty te kisha, edhe më ofruan mbështetje. Okej. Sepse un jam zgjedhur prit me firmat e besimtarëve të lagjes Kala. Edhe pas dje ishin disa gazetarë që po shkoshin afër kishës dhe po pyesin besimtarët si njihen ju atë Nikola Xhufka. Dhe kjo gjë është shumë pozitive për mua sepse un jam zgjedhur nga lagja ime, pra nga njerëzit. Nga njerëzit e tu. Njerëzit, nga njerëzit që janë Kala e din kush është atë Nikola Xhufka. Po tani a e bëre shumë të këtë ndryshuar shikimi atyre njerëzve që janë futur në kishën tuaj? Fare. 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 Madje të them edhe një gjë që prandaj thash shpar sa mirë që dolën këto. Unë nuk e dija, sinqerisht nuk e dija që unë kisha kaq shumë mbështetës. Pra që kisha që unë drejtoj, paska kaq shumë mbështetës. Pra ke marrë më shumë mbështetje se sa kritika në këtë rast? Politikan, gazetar dhe artiste, këngëtar, pa më marrë në telefon. Çfarë ka thënë Lajrit Vasili, me që ju keni pas misi? Cili ka qenë mesazhi? Atë Nikola mos e çaj kokën për këtë budalliqe. Këto janë thjesht shantazhe që ti të tërhiqesh nga kisha. Jo vetëm Lajrti, po të gjithë ato që më kanë marrë në telefon. Është shumë afërt marrëdhënia që ke me. Dhe un kam marrëdhënie të afërt me të gjithë ata që vinë edhe mbështesin kishën. Jo, besoj se thua edhe për shkak të videove që kanë dalë në ekran me referuar gjithmonë në video. Po, janë gjithmonë mbështetur. Dhe jo vetëm ai, po dhe shumë artistë të tjerë, dhe shumë këngëtarë, dhe shumë politikanë. Unë nuk kam parti. Pa. Pra, unë nuk kam një parti politike, unë i dua të gjithë. Në total të gjithë të saj, a ke një këshu, një keshardhje, për çfarë vjen keshë ose një falje? Asi gjë, fare. Mua më vjen mirë, sepse e para vërtetova kë kam miq, kë kam mbështetës. Vërtetova se çfarë mund të bëjnë gazetarët dhe emisione gjobaxhish se ato, sa është për mendimin tim, për mendimin tim, Cironkat, se i ra vlera, pra nga Piranja unë ndiqja gjithmonë, nga Piranja u bën Cironk fare. Më vjen mirë që u mor me mua
dhe më vjen mirë që po vazhdon të merret me mua dhe kush e di do vazhdoj të merret dhe le të merret me mua, jo vetëm me mua, po me kishën, vit pyesi njerëzit, si fletat Nikolla, si shpretat Nikolla, e gjitha gjitha. Kush politikan të mbështetë se nuk më thën? Nuk ti them emrat se. Po një mor një nga 10 më thuaj një të paktën. Nuk ti them dot, sepse po mirë tek artistët, tek artistët e këngëtarët që the. Na veço. Tek artistët dhe këngëtarët. Ja, të veçova Laertin. Do të thënë sepse janë Laertin nuk e veçova, më kanë marrë, ja pra e tregova. Pra më kanë marrë dhe nuk mund, do të thonë kur tjetri të merr në privat që atë Nikolla, nuk mund të tregoj emrat. Tani ajo gjë që ju veçon nga ne pjesa tjetër është ajo pjesa hyjnore dhe shpirtërore. Hyjnore nuk është, shpirtërore. Jo, them, ajo se çfarë ju ndan juve nga ne. Prandaj njerëzit besojnë sepse ju keni një diçka më të madhe se sa ne mendojmë. Dhe keni këtë hyjnorën, pra këtë besimin tuaj. Tani nëse ti do ta kthej kokën pas, dhe do thoje që unë këtë djalin se ajo pjesa të Kikën. Kikën nuk e di, do ma thuash ti nëse fole me Kikën mbrapa apo s'fole, kontaktuat jo, apo jo. Jo, Kikën nuk kam fol fare, e merja në telefon dhe pyesja. Ta sqaruar pra. Po, e merja në telefon dhe edhe do më thënë pyesja ç'do të bëhet me Bexhet Pacollin dhe nuk më hapte telefonin. S'hapte telefonin. Okej, okay, po thoja për tjetër gjë, sepse ju thatë që i vetmi moment që ju mendoni që nuk ka qenë me inteligjencë artificiale, është ai i zyrës, sepse thonë aty jam unë po me kitarë, jam unë atë bisedën se po priset bëj një takim apo jo. Patjetër, patjetër. Tani, është po ai moment që ka ndodhur po në zyrë që ju keni atë lloj retorike duke folur edhe për kolegun tonë nderuar, për gazetarin. Tani do kishte një moment ose në mendjen tuaj që vjen kështu ana shpirtërore thuhet që po të kisha mundësi do i kërkoja falje për mënyrën si kam thënë fare të bëhemi dy burra bashkë dhe të kapim atë djalin atje. Atëherë unë nuk pendohem. Një. Okay. Unë nuk tërhiqem nga rruga për të forcuar dhe për të çuar përpara kishën ortodokse ato që fale kombëtare shqiptare. Këto gjëra gjithë këto situata që ndodhin më japin më tepër ego, më japin më tepër forcë për të vazhduar përpara. A mendon se do të kesh më shumë përkraje nga komuniteti LGBT tashmë? Kur doli? Mendon që do të kesh më shumë përkraje nga komuniteti LGBT? Ç'lidhje ka komuniteti LGBT? Po ju jeni gjithmonë, keni qenë gjithmonë me qëndrime përkrase ndaj tyre. Ndoshta duke besuar ata këtë video, e marrim mirëqen që është e saktë, mendon që do kesh më shumë përkraje nga ata? Unë nuk kam lidhje fare me ata, po unë e kam thënë këtu publikisht e ju që kushdo që të vinë në kisha është hapur për gjithë, se kisha nuk është pronë imja, nuk është shtëpia ime, nuk ma ka lënë nëna dhe babai mua. Pa nga ana fetare, ju e keni thënë vetë që është Eva dhe Adami. Është Eva dhe Adami, jo Adami dhe Ademi. Po pra, këtu e kam thënë. Unë nuk bëj martesa, unë nuk e shkelu në gjillin, sepse janë disa gjëra kanonike, të cilat... Por nuk jeni kundër. Si? Por nuk jeni kundër. Kundër kujt? Kundër martesave të njëjtit. Jo, flas për martesat, flas për lejimin. Komuniteti LGBT e di vetë çfarë bën, ç'më duhet mua të merrem me ata. Tani duke qenë se quan vetëm të sulmuar edhe nga qarshet greke dhe nga kishat gjithashtu, a ke frikë për shembull apo thua që tashmë mora akoma më fuqi dhe kam njerëzit për vete dhe mund të vazhdoj? Që do vazhdoj më egër, kjo nuk diskutohet. Pra që do vazhdoj të luftoj më fort, kjo nuk diskutohet. Dhe me thënë, edhe më vjen, po e përsëri së përsëri, pa, dhe me thënë, më vjen aq mirë që ndodhën këto, sepse, shiko, nga një herë, këto lloj situatash të bëjnë më të fortë. Në fillim, të gjithë njerëzit, vinin aty te kisha dhe thoshin, Nikolla, mos u mërzit, se këto janë gjëra që do kalojnë, thore, po për çfarë duhet mërzitem unë? Pra, unë s'po mërzitem unë, që më kanë nxjerrë aty, që po thonë lloj fjalësh, mërziten ju, po rrihem mos mërziten fare. Jo, edhe kur erdhën të pyetëm ti se janë top fare, kështu. Si? Qasja nënës tënde si ka qenë? Mama ime se çan kokën fare, se mamaja e di çfarë djali ka rrit. Un jam kalajs. Edhe nuk e vras mendjen për këto Ciro, as për Cironka, as për Janullatusin, as për ato politikanët edhe i bëj thirrje atyre politikanëve që mbështesin edhe financojnë këtë lloj emisioni, edhe Janullatusit gjithashtu. Nuk e vras mendjen fare, jam më i fort, do vazhdoj më i egër se çkam qenë në luftën kundër Anastasia Janullatusit, kundër kishës serbe në Kosovë që ka zaptuar kishat,
shqiptare, edhe sigurisht kundër ambasadorit rus, Vasilievski si e kishte, që doli edhe përbalti emrin tim, duke thënë që prifti nacionalist, shqiptare, ekstremiste, këtë ati, unë jam shpallë në ngrata edhe në Greqi dhe në Serbi. Mm-hmm. Se duhet shpallë në ngrata unë, me justifikimin si ekstremist shqiptar i rrezikshëm. Po. Më kupton? Pra, gjyqin me anullatusin, u hap një gjyq, anullatusi më hapi një gjyq për para disa kohësh, këtu në Tiranë, edhe normalisht unë mora avokat, dhe gjykata e Tiranës shpalli mos kompetencë për këtë gjyq dhe ja delegoj Elbasanit, pra gjykatës e Elbasanit. Kam bërë dhe gjyqet të tjera që i kam fituar. Po. Dhe i nati anullatusit, mos haro se është burr plak, është 90 vjeç. Edhe? Dhe i nati anullatusit, tash nuk po di çfarë të bëj më, nuk po di ku ta çoj mendjen më. Po pse tha atë që është 90 vjeç atë? Po sepse është pleqëria. A mendoni? Pra pleqëria bën këtë gjë, jep para, sa i para ka. Mm-hmm. Unë nuk krahasojm dot me anullatusin. Okay. Se unë s'kam para. Ëh. Mm-hmm. Pleqëria çfarë bën? Kush ti do t'i financojë këto procedurat ligjore që do ndërmarrësh tani? Shqiptarët e diasporës. Kam folur këto ditë, mm-hmm. dhe ato do t'i do më ndihmojnë për të dalë kjo e vërteta dhe patjetër për t'i bërë padi cironkave. Mm-hmm. Atyre jo persona, se ti ke edhe me personin që takuat ke lënë diçka për gjysmë apo jo? Me mm-hmm. kikën do merret. A e kele natyra? Le të merren ato me kike. Ka ndodhur ndonjë bisedë tjetër që nuk ka dalë mes jush që thua që po mund të Far. Dhe shiko, unë e thash pak më përpara. Unë po t'isha në faje dashur, nuk do vija të flisja këtu te ty. Se unë nuk jam hipokrit. Po me Shkodrën se e kisha aq personale, s'pëlqente fare Shkodra. Si me Shkodrën? Me Shkodranë kryesisht, po. Që përdore një retorikë jo shumë shmirë për Shkodrën. Një pak nësi nga Shkodranë, dhe pse thua është në fakt në gjithë Shqipërinë. Jo po djep kulture, thoje, jo po kështu, jo pa ashtu. E kanë meritat kotë. Për Shkodrën? Po. Kur doli kjo se nga pa? Ka shumë video që ka dalë tje, duhet ta kesh. Ka dalë tje, tjetër? A, dhe ata kanë përlemëruar dhe video tjerë. Ti s'ke folur për Shkodranët, nuk e thënë një një mendim për Shkodranët. Po ti, shiko, ti e the pak për para, që unë më nëzorën video duke shar Shkodranë, tani të mëzirën duke shar Lushin, pra e përmënda pjesë të retorikës tënde. S'të kuptova. Sa për thatë vetë, pra ndaj e morëm shka, sa për thatë ju, që kisha fola për Shkodrën, do flasë edhe për Lushin, qa s'do nëzjerin. Mi më këto ato leti nëzjerin, unë ka problem, fare. Dhe përsa një e dini si që një temë për Shkodrën e kemi fjallën, nuk është të për themin ne. Unë kam bërë galat. Në ke bërë galat. Pra, pat në një gjatë ty. Pa atyre, pjesë e kësaj, mortadhonsha. Po tani thej që se kam parë video në fare. Mendova që kanë nxjerr tjetër sot. Jo, sot. Jo, do të flas tjetër sot. Do të thënë këtu nuk ka nxjerr tjetër sot. Shkodra jo, po, Shkodra nuk ka inteligjencë artificiale. Kanë video të tjera. Le të nxjerrin sa të duan se nder do mbëjnë. E pari që më bën më VIP se çisha. Okej. Shiko. Edhe kjo ka një të mirë. Ka një gjë që ti dhe gjithë ato shikuesit besnik të emisionit ton e din shumë mirë se ne nuk bëjmë gjyqje publike dhe ky nuk ishte një i tillë. Patjetër. Ky ishte një bisedë. Kjo është një bisedë shumë e këndshme. Sepse ti je ke qenë prej kohësh një ndër të ftuarit tam të herpasershëm dhe ne lam këtë hapësirë të dedikuar për të bërë një lloj bisede për te asaj që është parë, për te asaj që është publikuar. Dhe le të themi që doni me patjetër kishim të nevojshëm që të ishim ne kaq të drejtë për drejtë me ty dhe të kishim të gjitha pyetjet, kishim për të ndërtuar. Sepse janë dhe pyetjet e publikut, po. Po patjetër, patjetër. Ka nevojë të dëgjojnë shpjegim. Faleminderit shumë shishë sot këtu. Unë ju falenderoj shumë për që më ftuat, që edhe unë të shprehesha, më kanë ftuar shumë televizione. Po zgjodha këtë të parin. Faleminderit. Duke qenë se këtu bashkë me ju kemi bërë edhe gallat, edhe humor, edhe teologji, edhe patriotizëm të gjitha bashkë, sepse për mendimin tim ky është një emision që i pret dhe i mirpret të gjithë. E vërtetë është. Dhe kjo duhet të thënë. Dhe më lejo që në fund t'i bëj thirrje ministrit të Brendshëm, zotit Hoxha, për shkak se unë po kërcënohem me jetë. Sa po ja bëra pyetjen dhe ju nuk ma pranuat. Unë po kërcënohem me jetë për gjitha këto montime e shantazhe. Nga persona fizik apo institucione fetare? Nga persona fizik që punojnë në institucione fetare, shtetërore dhe politike. Shqiptare. Ndaj, i bëj thirrje edhe një herë ministrit të Brendshëm të më mbroj mua dhe institucionin që unë përfaqësoj dhe gjithë besimtarët e lagjes Kala, sepse po kërcënohem me jetë.
Dhe gjëja e fundit që dua të them është atë Nikola Xhufka do vazhdoj misionin e ti bashk me Lagjen Kala, bashk me shqiptarët e diasporës dhe bashk me të gjithë ata që duan kishën ortodokse kombëtare shqiptare të fortë. Zoti ju bekoft ju, edhe mua, edhe ju patjetër. Faleminderit. Okej, okay, ikim publicitet dhe kthehemi pas pak. Jemi rikthyer, do të shkojmë më një herë në Francë sepse po na pret atje Egla Hargje. Jam e sigurt që sa të shikoni portretin e saj do ju kujtohet, që nga Miss Shqipëria kur është kurorzuar para shumë vitesh, por edhe për shkak se shumë herë ka qenë prezente në skenën shqiptare dhe në mediat shqiptare, për shkak edhe të jetës së saj personale, për zgjedhjet që ajo ka bërë. Ne do ta kemi sot në një rrëfim që do të jetë gjerë gjatë për jetën e saj që nga fillimet e deri më sot, ku është me jetën e saj në Francë, pra, në një djali bashkëshortin e saj me shumë polemik. Ka shumë gjëra, po do t'i marrim me radhë. Egla, mirëmëngjes, të përshëndesim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Egla. Të përshëndesim ashtu. Mirë se erdhe. Sa më mungojnë flokët e tua të kuqe. Ah, të gjithë e thonë po, flokë kuq. Iko, a? Të parukeri. Por, duhet të thënë që edhe kështu të shkojnë shumë. E vërtet. Faleminderit. Si të gjejmë tashmë se jemi në këtë lidhje Skype dhe jemi kurioz të dimë si të gjejmë tashmë, si është ky mëngjes për ty, si ka qenë kjo kohë për ty? Ishte shumë i shpejtë. Okej. Okay. Si nisi një mëngjes francez? A, një mëngjes, si do ishte në qoftë se nuk do kishim intervistën bashkë? Po, si do le të themi, po. praktikisht zgjimi herët, përgatitja e djalit për shkollë. Shkolla është 3 minuta larg. E çoj në shkollë dhe pastaj marr kohën time për t'u stabilizuar sepse mëngjesi nuk është, po themi, momenti më i më i dashur për mua dhe kam nevojë ta marr me qetësi pjatë kafën time, të dëgjoj pak muzikë. E ke mëngjes pak me Terezi, domethënë. Po. Po, pra, sepse edhe vetë punën e kam zgjedhur të tillë që të kem mundësi që mëngjesin mos ta marr me shumë stres, po themi, ose me nxitim. Edhe sot ishte pak ndryshe. Kaq me qetësi e merr edhe kur duhet bësh gati djalin për shkollë, për kopësh, nuk e di. Jo, aty është panik. Ndryshon. Sa do herët që të çohemi, është ok, shpejt. Hakte, bëj këtë, vish këtë. Kujt i ngjan ai në karakter, në tip? Megjithëse ai vishet vetë tani. A e pra? Gjithma punës. Po thoja, Egla, kujt i ngjan ai në tip, në karakter më shumë? Ngjan shumë Gejati. Kështu që kisha një më bën dy. Okej. Edhe si pamje, se flokët e gjata, ja do të kemi mundësi të shohim edhe fotot e tanë. Pamja është një mix, nëse prindi ka pak vështirë mendoj që ta vlerësoj se kujt i ngjan, por nga përshtypjet që njerëzit rreth nesh kanë, është një mix midis të dyve. Gjam shumë me maman e Alës, gjithashtu, pjesën e Dallit, domethënë ka marrë një miks të lezetshëm të dy krahëve. Egla, ndërkohë ta mendosh, përveç faktit duhet ta them që do të ishte një kënaqësi e jashtëzakonshme nëse do të ishe në studio fizikisht për të parë ngafër edhe atë bukurinë që do vinë dhjetor. Ha, pra, do të presim patjetër. Ishte lezetshme në fakt se isha duke e pyetur në Francë apo në Shqipëri dhe më shkruan vetëm FR, që nga Fier. Në Fier. Ndërkohë në Francë. Dhe po thoya ndërkohë vajza e spektakleve të bukurisë, Miss gjithashtu, kok rayllit më çat thush dhe pastaj fillon një lloj jete që kur vendosim të bëjmë zgjedhjet tona, fillon një lloj gjurëldi e madhe, një lloj lëmshi që ndoshta na gjen edhe të papërgatitur. Kështu ka qenë edhe me ty, që nga zgjedhjet e tua të para, martesa, jo, martesa është më vonë. Më vonë, po pra. Para Francës apo mbas? Para Francës, pastaj. E nisim me radhë. Okej.
Para Francës, do thëja që unë kam qenë një person që nuk është më interesante shumë bota e spektaklit, dhe në që ose keni vënë re, nuk është se pjesën e... Po themi, këtë anën e të qenit mis, unë e kam shfrytzuar. Për kundra zi, pata një periud që komplet u zhduka nga çdo loj shfaqe televizive, apo... sepse në atë periudhë, në fakt, edhe të qenit mis, apo pjesa e spektaklit nuk ka qenë shumë, po themi, si që sot. Po në vetë vete, sa të ndihmoj, dhe sa pun të prishi, pra, duke i vënd të dyja në peshore, sepse ndë njëherë të jepa të peshen më shumë se që duhet të qenit mis, edhe në basë të prishi sa plane për tardën. Jo, dhe shumë të këtë marë qërave anën më të mirë në përgjithësi, edhe këtë po e reflektoja gjatë këtyre pushimeve verore, po e reflektoja me veten, dhe pushimet më shërbejnë edhe për këtë pjesë, dhe vura re, dhe me thënë, në shumë zjedhja, apo mënyra se si kam reaguar njëtën time, kam pasur tendencën më tepër të marë më të mirën e situatave, më të mirën e... dhe të shofë anën pozitive të gjërave. Nuk kam atë tendencën që, dhe më thënë, po themi të bije në grackën e negativitetit, apo në, po themi, në atë humnerën e të ndjerit keq, ose të them që o bobo pëse bëra këtë, o bobo pëpsi, pëse mua, gjithë pyetjet që zakonisht një njeri ja bën vetes, sidomos kur nuk ka arritur akoma të gjej vetë veten. Kam vënë që tendencën e kam gjithmonë që të marr më të mirën dhe mos mendohem asnjëherë. Pra, për mua çdo gjë është eksperiencë, çdo gjë që jetoj, çdo zgjedhje që bëj, qëllimi është të marë mësimet dhe mbi ato mësime të ndërtoj atë që vjen. E vërtet, janë të gjitha këto gjërat, etapat që e ndërtoj njeriu, pra eksperienca është ajo që e bën njeriu. Pa eksperienca nuk mendoj që ka njeri në këtë planet që mund të ndërtoj veten, pra të ndërtoj qënjen e ti, ose të gjej qënjen e ti. E Glam, më pas, si vendoset largohesh edhe drejt Francës, qëfar të qoj të në Francë? Qëfar më qoj? Një instinkt shumë i fort, dhe thoja, sepse në momentin që unë kam ardhur në Francë, në të moment kisha dy zgjedhje që ishin shumë interesante se Franca. Kisha një propozim për në Tokyo, për të vazhduar studimet e mëtejshme dhe të punoja në një studio më prestigjioze në Tokyo, dhe një zgjedhje tjetër që kisha isha të shkoja në Amerikë. Dhe do një zgjedhje e tretë pa pritur? Jo, zgjedhjen e tjetë e bëra vetë. Zgjedhje që ndrojnë e Europë? Po. Dhe do theja që nuk jam penduar as pak. Sot duke parë botën në një këndvështrim tjetër, mendoj që jam bërë për tjetuar në një vënd europian, se sa për te i kontinentit. Mendoj që cilësia jetës është cilësia jetës dhe po themi qetësia mendore, shëndeti mendor është më i shëndetshëm në Europë. Ne janë shumë më të ngjashëm edhe me vendin, me Shqipërinë ku jemi rritur, kështu që e kemi më të lehtë të përshtatemi ndoshta. Pastaj Franca të solli jo vetëm karrierën, po edhe dashurinë. Po, patjetër. Si ishte njohja e parë me bashkëshortin? Pra daj them që ishte zgjedhja duhur, dhe kur them ka qenë zgjedhje instikti, ka qenë, oke, kam këtë në dorë, po do zgjedh diçka që s'ka lidhje fare dhe nuk është se kisha në një propozim konkret.
Nuk është se ndërkohë që në të dyja anët kisha propozime konkrete që shumë kush do kishte dëshirën për të, do kishte luftuar për t'i pasur ato dy. Po, dhe ndërkohë si u njohët ju të dy me këtë instiktin, çfarë ku si qështek apo me ngot verë edhe diku u pat? Jo. Jo, në atë moment unë isha në një agjensi talentesh. Okay. Dhe duke qenë se Aleksandri, po themi, është fotograf, artist, piktor dhe designer, është gjithmonë në kontakt, po themi, me agjensit e talenteve, me agjensit e marketing, e modelingut. Dhe në atë moment, në fakt, agjensia i kërkon që të, po themi, që të... që të kujdeset për mua, dhe më thënë të nxirte, dhe më thënë disa fotot mira për, për albumet që i dueshin, si duash më kryonte atë, ose të më bënte një loj coaching. Një loj trajnimi. Një loj trajnimi. Dhe këshu nisi praktikisht. Këshu nisi. Po, ty qëfar të ra pikës pari në sy? Fotot e bukura. Apo ja? Një urit për kishtë. Edhe në atë moment thash, ti thash, dhe dishtë sa gjëra më shumë. Okej. Që unë si di. Dhe dishtë sa gjëra më shumë. Dhe mos, unë atë periud kam qenë në kërkim, po themi, intensiv të vetes, bota nuk më bënte sens, shëqëria nuk më bënd të sens, mënyra se si kishim arritur deri këtu nuk më bënd të as pak sens, piramidat e Egjiptit, civilizimet antike, dhe në diskutimet e para, dhe më thënë, nuk është se prita gjatë, po parë që individi që kisha përball meje, dinte sa gjëra më shumë, dhe ashtu nisi, dhe nisi ka nisur si miqësi, ne kemi ndenjur, po themi, do e quaja shok, realisht shok, për një kohë gjatë për para se të arrinim të krijoni diçka. Po. Ndërkohë... Do të nuk ka qenë përshme, ka qenë tërsi graduale. Pa. Shumë shkall, dhe thoja. E vërtet. Ndërkohë, Egla, nuk është se keni pasur marrëdhënie shumë të lehtë ju të dy. Keni pasur shumë polemika kur keni vendosur që marrëdhënien tuaj, zgjedhjet tuaja personale, edhe për të jetuar në një marrëdhënie treshe, i keni bërë publike dhe jeni përballur me gjitha polemikat edhe qëndrimet e shqiptarëve. Keni pas një ndarje dhe tashmë një ribashkim. Ma trego pak situatën, si kanë ardhur këto gjërat mes jush? Adhe, unë të thoja që ne të dy jemi individ shumë, po themi, intensiv. Ato që kemi, atë të shparë ne kemi jetuar, unë jam shumë, po themi, e lumtur që e kemi jetuar, sepse na ka sjell në këtë pikë. Por sot, duke e parë me një këndvështrim tërsisht të ri, dhe kjo është diçka që unë do doja shumë ta jepja fort si mesazh sot, është që njeriu nuk është detyruar të ketë po të njëjtat qëndrime deri në fund të jetës vet. Pra je penduar për gjithë vendimet që ke marrë në lidhje me të? Unë edhe një herë, pendesa nuk ekziston në ekzistencën time si individ, nuk ekziston. Po me qëndrimet e tanishme nuk do të bëje më të njëjtat zgjedhje apo jo? Jo. Dëpse, unë mendoj, për kundra zi, do isha kundra në një farë mënyre. Unë jam pro e ides që çdo kush, çdo individ, i rritur i vaksinuar me të gjithë ndërgjegjen e plot mendore, ka të drejtën të zgjedhi jetën që do dhe ka të drejtë, sidomos, të zgjedhi jetën seksuale që do. Po. Qëfar ka pasur? Deri këtu... Egla, qëfar ka pasur në mëndje Egla në atë ko, dhe qëfar nuk ka në mëndje tani, pra të bëjmë këtë dalimin që qëfar ndodhë të në mëndje në tënde atë ko, që e more këtë dhe. Qëfar, sot, qëfar është më rëndësishme si faktor, po themi, në gjithë këtë histori, është ardhja një fëmijë. Okej. Ardhja një fëmijë në jetë, unë do të theja që
për, nuk po përsërisë është një përgjegjësi e madhe që të ndryshon të ta, nuk po për, nuk po bëj të njëjtin recital që bëhet zakonisht. Por do thoja vetëm këtë. Përgjegjësia që ti ke në një qenie që varet tërësisht ndaj teje, te i kalon çdo, po themi dikush duhet të ketë. Moment kur unë jam shprehur publikisht për marrëdhënien time etj. Është që nga i moment ka pasur një lloj shpërthimi po themi në jetën publike televizive. Po. Të shumë njerëzve të komuniteteve të ndryshme që po themi kanë pasur një lloj lirie në të shprehur. Po. Kjo është diçka që e kanë vënë re progresivisht dhe e kanë parë të ndodhë në Shqipëri dhe bashkangjitur dhe me një fenomen global që po zhvilloi në atë kohë. Po. Unë jam me idesë edhe një herë, e përsëris. Jam me idesë dhe kjo është arsyeja pse unë e kam bërë, po themi pse kam bajtur atë shëndrim në atë periudhë, sepse mendoja që në Shqipëri, për sa kohë individi nuk do jetë i lirë të jetojë jetën e vetë siç e dëshiron, gja këtu kemi një problem shumë të madh në po themi në zhvillimin ton si shoqëri, në emancipimin ton si shoqëri. Kjo nuk do të thotë që kjo duhet ndërhy në celulën e familjes. Familjes, pa tjetër, po. Po, po. Se pasaj të vërtet një pote fëmija, jo pote mardhënja juaj shumë e afert me njëri tjetërin. Sot, unë jam tërësish kundra gjithë fenomenit që sot është global, që e kanë quajtur wokizëm, ku nuk kam më limite, nuk kam, po themi, një bazë, po themi, ku një shoqëri mund të ndërtohet në mënyrë të shëndetshme, pra janë rrëzuar gjithë bazat. Sfida më e madhe, mendoj, njerëzimit ka qenë kjo, që familja sigurisht, në më thënë, t'i kërojnë kushtet dhe mundësit, që të rritet në mënyrë të... Egla, a e ka forcuar më shumë marrëdhënien tuaj rikthimi, pas gjithë këtyre gjërave që ndodhin mes teje dhe bashkëshortit, përfshirë dhe ndarjen? Pa tjetër, pa tjetër, nuk diskutohet, sepse ne kemi kaluar disa cikle për të arritur deri këtu, për të arritur në një pikë ku prioriteti jon jemi ne, familja jon, dhe çdo gjë që bëjmë është për të mirën dhe për, po themi, për anën e shëndetshme të familjet tonë, në të gjitha, në gjithë spektrin e vetë, fizik, mendor, etj. Dhe Egla, po në një farë mënyrë je penduar për atë periudhë të jetës tënde, për atë lloj zgjedhjeje? Pse jo, përkundrazi. Do ta ribëje nëse dëgjoj, unë mendoj që në etapat caktuara ne marrim vendimet caktuara bazuar me atë që ne mendojmë, kemi dëshirë të shprehim apo jemi në ato momente. Edhe një herë, njeriu nuk është i detyruar që të qëndrojë i njëjti, po themi jo i njëjti në shpirt, po themi jo i njëjti në atë që e quajmë ne shpirt, por i njëjti në pozicione, në qëndrimet që mban. Askush nuk duhet të ndihet pritse unë mendoja kështu dhe isha e bindur që ishte kështu dhe tani nuk heq dorë vetëm nga që njerëzit kuptojnë se jam ashtu. Jo, përkundrazi. Nuk i detyrohemi askujt shpjegim për evolucionin tonë. Ndërkohë Egla, djali është më shumë djali më shumë ka pasion arkitekturën apo fotografi? Është 6 vjeç, nuk. Po fotografi do ta kenë. Pikturon do ta. Çfarë është gjëja që i pëlqen të bëjë më shumë ti? Është shumë i drejtuar atëre çfarë un po vë re ose ne po vëm re
gjatë gjithë zhvillimit të tij të dy viteve të fundit është që pikturon pafund. Pafund, domethënë kam stoqet pafund që duhet i sistemoj në bodrum kur sepse janë shumë dhe ka të dhëna për pjesën e vizatimit. Pastaj ka të dhëna shumë të forta në matematik. I pëlqen shifrat. E pa atëherë u bë arkitekt më duket. Po. Këtu po dash. Deri tani po bën ato lidhje pra. Po. Zgjidhjen pasaj do e ketë në dorë. Ne jemi këtu për ta suportuar, ta heq pra. Me shipën si është e glan? Me shipën si është? Kemi çik problem aktualisht, sepse që kur është larguar nga Shqipëria ka humbur shumë, domethënë këtu jeta është ndonjëherë aq e shpejtë sa që është e vështirë si thua që ta mbash ritmin anglisht, frëngjisht. Ndërkohë ti kur do të kthehesh në Shqipëri? Çfarë do të rikthej ty në Shqipëri? Përveç projekteve të arkitekturës, ë, punëve që mund të kesh. Pleqëria ndoshta. E po do presim ca vite pra, derisa. Dgjoj, un Shqipërinë e dua thellësisht. Atë tokë, ajo tokë më mungon. Vibrimi asaj tokë më mungon. Problemi është që Shqipëria është ende do thoja në dhe me keqardhje shumë të madhe. E them këtë, ka shumë punë ende. Po pra. Po. Do riktheheni në Libofsh për të jetuar? Dëgjoj, është e rëndësishme për të thënë këtë. Europa nuk është fush me lule. Europa ka probleme shumë të mëdhaja gjithashtu. Jeta nuk është e lehtë në Europë. Por janë disa të drejta bazike të cilat mohohen ende në Shqipëri. E drejta e shëndetësisë palas, e drejta e punësimit, e shumë të drejta që në Europë si thua janë e zauruar. Që edhe ty pavarësisht dëshirës që ke për të ardhur në Shqipëri të bajnë larg. Po edhe mundësit janë shumë të pakta në Shqipëri për të rritur, për të zhvilluar. Dhe mekanizmat janë bërë të tillë që lejojnë brënda vetëm individ që janë ose të lidhë me pushtetin, ose me... E vërtet. Me... Si të i quaja, me... nuk më vjenë se ndë një herë tani më... Edhe problemet e gjuhës, e kuptojnë. Ndërkohë, Negla, ne do të kishim shumë dëshirë që të të shihnim, jo vetëm duke jetuar në Shqipëri, duke shijuar tokën tënde, por edhe në ekran, pse jo? Një imazh kaq të bukur, besoj që ekranet shqiptare kanë nevojë dhe një vajzë kaq të cilëtër. Ne të falenderojmë shumë që ndave këtë bisedë kaq të ngrohtë me ne, që dhe këtë detaje për jetën tënde dhe qëndrimet e tua dhe ideja më të mbar. Pafshim, rrepafshim. Faleminderit. Për qafime. Faleminderit. Au revoir. Au revoir. Nga pak kështu kemi bërë. Tani do iki Egla, do marr atë brioshin, tani do haj mëngjes. Tani ti fundit e pin kafe, ne pim para ti. Po, unë i fundit. Ne bëm për kafen e dytë. Se ka fredhën për të pirë kafe. Po, vërtet se ka qenë na mori edhe shumë dhamë dhe shumë në ngavetja dhe pak na mori vetë, siç na mësh do ti. Po. Po tani jemi gati që të ndjekim një super recetë nga Keti Konte. O Zot, është pa fjalë. Ndiqni pas reklamave nga duart e Ketit super recetën dhe shihemi nesër bashkë. Një ditë të bukur, pafshim. Ditë mbarë. Pafshim. Me duart e Keti. Faleminderit Bora, faleminderit Rej dhe faleminderit Romina për çdo gjë që na mësuat edhe sot, që na zgjuat me këtë atmosferë shumë të bukur. Por kam një vërejtje për ty Rej, sepse ti ju bën kafe të gjithëve, por mua jo. Atëherë unë sot kam binduar që do bëjmë më shumë kafe se ti. Do i shohim.
Unë jam Keti Konte, tek regjia kemi Mauro. Përshëndetje të gjithëve. Dhe sot të bëjmë një recetë që duhet ta keni të gjithë. Përkundrazi, ju sugjeroj që me që sa ka filluar programi të bleni një blog, të shkruani me duart e Ketit dhe me duart e të gjithë miqve tan që do të marrin pjesë dhe të shënoni me të vërtet recetat që do të jenë shumë shumë të mira. Cila është ajo receta që të gjithë i kemi ngrënë pasi një herë në jetë? Shumica e preferojnë dhe shumë pak janë ata që vinë ta përgatisin. Edhe pse është shumë e thjeshtë. Sot do të realizojmë recetën origjinale të tiramisus. Mendoj që e keni kuptuar. Shikoni se çfarë do përdorim. Me të vërtetë na nevojiten shumë pak përbërës. Na duhen savojardhi, 40 savojardhi, 4 vezë, 100 ose 150 sheqer, gram sheqer dhe mascarpone, 500 gram. Por mbi gjitha kafe. Na duhet shumë kafe. Dhe do fillojmë pikrisht nga kafja, do përgatisim kafe. Ok. Do bëjmë atë tradicionale, natyrisht. Moka. Për ata që përdorin mokën, do me thënë këta me makinet, kafën me makinet, kjo makineta nuk duhet larë kur me ilaçenësh, sepse e prish komplet aromën e kafës. Duhet larë vetëm me ujë, me një spatula të vogël, do me thënë, edhe mjaft. Dhe sa me vjetër tjetë makineta, aq më mirë të dali kafëja. Ta më sindoni që do shkoni veri makinetën e re që të dali kafja më mirë. Jo, në të vërtet është të shkundur ta. Ok. Tani kjo. Tani, në duhet një truku i vogël. Sepse të kjo sopa nuk punon makineta. Makinet e kafes. Dhe është e vetë një gjë që kam që nuk punon të kjo. Dhe një ditë, në fakt, bënim kafën, po nuk kishim atë pjastrën e vogël, do të thonë që vendoset këtu. Edhe djali, Kevin, thot, më falë po, të nxerja, punon, veje në të nxere, e në fakt që atë ditë e pa imë shumë. Ok, të një rrë, presin sa dali kafja. Do ju të regoj diçka shumë qesharake. Dje, më duhet telefoni. Para dy ditësh, paka shumë, motrat e mija shofin recetën e parë që doli, edhe shofin shqipin ti me do më thanë që. Motrë e vokër më thotë, shiko, je shumë brava, je shumë e bukur, djetë ma si motrat, por duhet të bëjmë pak lecione shqip. Okej, i themë unë, mirë, atëherë, edhe motra tjetër më thotë, ku ke nevojt për ndonjë një fjallë shqip, ti na qoj një audio në italisht, edhe ne ta përkëthejmë, do me thënë, ta thëjmë të jemi shqip. Edhe unë i thëmë, dakord, në fakt kam mendu që të bëj një recet me dzuka. I thëmë, si thue dzuka edhe dzukina në shqip? Shikoni që fa më thotë motra. Atëherë, Martina thotë që është mërmade se tjetra, do me thënë. Unë jam me madhja, po staj vjen Martina, edhe thot, qiko, kungull una dele due, dhe me tha njëra nga të dyja e ka kungull, për tjetërën, informohem nesër. Ndërsa e tjetëra thot, kungull esha të dyja. Pastaj motra tjetër më qënë këshu, me përkëthim. Kungulli njën edhe kungull, sa shumë po, imagino që farë ndihme ka unë që të mësojnë shqipen. Talen me mu, po janë si unë. Okej, në fakt ato kanë pasë më shumë rast që të kishin lidi me Shqiprin. Okej. A, shikoni sa bukur kur del kafja. Edhe kjo aroma që vjen. Kjo është një profum që unë e adhuroj të zgjohin me këto profum, me këto rumore. Më përkej!
Zhurma, zhurma. E di, vetëm se nuk mund vjen për momentin. Kafin dhe të alejmë që të ftofet pak, që të mos jetë sa të kjetë dalë, do me thanë. Do bëjmë edhe një, do me thanë duhet jenë 8 tacina, 8 kafe, pijana, 8 pijana kafesh. Ok, do alejmë që të pëshojnë pak dhe do pregatisim tjetërën. Mauro, nuk e hapi dosh. Mund të hapësht ti? Ja, po. Ok, faleminderit. Ok. Këtë kafen mund të ruani për vazot e luleve që keni. Me tanë mos e hitni. Familja ime, babi im, ka fiksim që une baj kafën më të mirë. Në fakt, e keni prasysh kur ti je i bindur për diçka, kur në të vërtet unë nuk baj asë gjë ndryshe nga tjerë. Vetëm fakti që a je din që e baj unë, i duket më mirë. Edhe gjithmonë kur shkoj të shpia, thot jo kafën nga baj keti. E shikon sa kafe kam bërë sot? A prerejt me që ti kohë kafe më më sot dhe unë sot nuk do të sjeli tiramisu më gjekesh. Kështë është puna. Njëllim pak ftofet. Sa të ftofet kafja, ne i pregatisit kremi. Dhe na duhem për këtë 2 qotura. Malo. Tani do t'i ndajmë të bardhën nga e kuqja e pesës. Dhe është shumë i rëndësishme që e tek tasi ku është e bardha të mos bjerë as pak e kuqja, sepse të ndryshe nuk e mundojnë do të ma. Dhe kini kujdes që të mos bjeri si quet kjo parta, në më thëmë lëborja, që të mos bjerë, se të sepe. Nuk është bukur. Nuk është bukur dhe nuk është e mirë. Imaginojni kur të hani i tiramisu dhe keni diçka në vetë tënde. Guacka. A, guacka, bravo. Bravo, Mauro. Guacka. Edhe, për shembull, Mauro e ka fiksim këta. Edhe kur gatuj dhe më thënë qëto gjatë, ka shumë kujdes se mos bjerë pak e ka shumë neveri. Sepse thot, unë e din nga delë, kështu që... Okej, atëherë, mundojmë të bardhën.
Tani bëjmë provën. Është perfekte. Kjo faktikisht sa herë që bëj. Bravo, po, atë doja të thoja. Faktikisht sa herë që bëj vezën, gjithmonë, domethënë, është një kujtim shumë shumë i bukur për mua, sepse më kujtohet nëna kur më bënte më renditur në mëngjes. Ne shtojmë sheqeri. Tetojmë montonjen dhe të kuqen. Ja, kështu është gati. Jo, jo, ja, duhet, kështu. Ja, significa ecco. Ja, kështu është gati, dhe me thamë kur shkuen. Kështë që më njështë, jo. Okej, s'ka problem. Okej, të një do shtojmë edhe mascarpone, dhe me thamë të ke kuqja. Okej. Dhe të kërzim mirë. Shikoni, kremi duhet jetë lisho, duhet jetë, do me thëmë, pa grimca, si kërë. Oke, tani, kërë është, mund të themi pak sekreti që duhet nda të dyja krema, që duhet një krem shumë i mirë, do me thëmë, që në mos kemi nevoj që shtojmë panna ose diqka tjetër. Bëjmë do me thëmë kremi, si që bëmë të një, dhe të një duhet kemi shumë kujtes kur e përzim, nuk duhet të bëjmë me frullatorë, ato që e kremi në jo, por duhet të bëjmë me dorë, dhe duke marrë nga poshtë, dhe duke thjellë sipër, të një duhet regojnë. Blender. Shqip, blender. Nuk e di. Ja, kështu. Dhe me thane, marim ka poshtë, e sjelim sipër. Që e bave vezës të mos montohet. Ka disa njerës që në kremi, të me thënë, e preferojnë që të shtojnë pak marsala. Në fakt, është pia që i shkonë më shumë, për ata që dojnë të bëjnë pak alkoholike. Ja, shikoni që kremit njerë kemi bëhë. Duhet jetë në fundë. Ok, perfekte. Shqiponi. Se bukur. Se bukur kështu. Ok, të e të një gasë. Të kam pak sheqerë. Dhe të heqë. Qipse mjë pëtësi. Marim këtë tepsie dhe do fillojmë t'i lagim sabojashtit.
do me thënë. Kapja është e ngrohtë, do me thënë nuk është shumë e nxehtë, por e vakët. Dhe fillojmë i lagim. Unë për vete, edhe këto është pak se cili si pas shijes vetë. Do me thënë, unë për vete nuk i preferoj shumë të lagura që të bëjnë qullë, por i bëjmë të vërtet vetëm një sekundë. Dhe më thanë që t'jenë më... Pak, ngelli pak të forta, sepse si do qofë, tiramisu do e lejmë gjithmonë që të pushoj e pak, para se ta servirim. Kjo recetë në fakt lindë në Treviso, dhe fillimisht lindë për njerëzit që janë të shtruar në spital. Dhe pastaj e shofin që preferojt shumë, dhe vendosin që ta përdorin edhe në restorantet e famshme të atëherëshme në vitin 70 kam duket. Dhe kështu që bëhet tiramisuja shumë i famshëm. Pastaj të cepet, hiq një këto të vogla. I hiq një një cepë kështu. Ok. Ah, e di që fa nuk kemi të gatitë? Kakao. Kakao, asë është e domosdoshme. Por mos keni merak se në fund të videos do të gjeni të gjithë përbërësit, sasit dhe të gjitha që të mos bëni asë gjë gabim. Ky është problemi, kur të dy në shtëpi gatuajnë. Është shumë e bukur që edhe burrave tani ju pëlqen që të gatuajnë, i janë më shumë afër kushinës, po ama që të ndohë, gjithmonë, të cili ka të mendimin e vetë. Okej, po e bëjmë si thotë Mauro. Po kjo të ndo nuk duket. Dhe është poshë, vabë, si të kushti. Mi falë, që ja falë dhe pëndë, në kohë se kemë nalë që të mundë sotë. I dojnë që. Shumë e vërtet, po. Babi Mauro së thotë gjithmonë, gjana të bëj mirë, sepse keq dalim vetë vetë ju. Ishte shumë drejt. Bajme dhe katin e dytë, po e them këshu. Lagja e kafes është shumë e rëndësishme për këtë recetë, për faktin se në këtë mënyrë savojardit do të jenë lagura dhe nuk do fitin komplet kremin. Do kemi kështu pak krokante, do me thënë që tjetë pak krokante edhe kremi i butë, që tjetë kjo diferenca që dhe shumë e mirë. Cepa të një dojë përdori këtu. Do me thënë, kameraveni im, që po registron të sot, në vend që tjetë aty pat kamerës, dhe kanë detë kamerën e kalan, është ullë aty dhe po le dënë një libër kushinë. Po me ndonë gjatë për recetën tjetër për ju. Ai kapito? Po parlando di te. Ja, edhe nuk po ne e barë fare. Kështu.
rikuperuar edhe cepat. Pastaj, si pas... si e tam këta? Tepsien, si pas tepsies që keni, unë tani e kam 20 për 30, po përdori. Të ju të projnë të tre. Ose në qofë se është më madhe, të ju një projnë. Që doja t'ju thoja që në fillim dhe në fakt që e harrova, nëse nuk doni të ndjeni ose për ata që kanë frikë nga salmonella, nga bedët që nga vjen të pazira, mund t'i pastorizojmë në kuptimin që kur ne hedhim sheqerin tek kuqja, siç e pat procedurën, mund t'a bëjmë me pak ujë dhe ta zjejmë, domethënë që bëhet zjehet komplet. Dhe pasaj e hedhim të kekuqja, dhe ajo do t'i pastorizoj vezët, dhe kështu që nuk keni frikë nga salmonella, për ata që nuk duan të hanë vezën kruda. Faktikisht mund të bëni edhe, mund të hedhni edhe me puf, atu e të puf, mund të bëni edhe atë formën me kështu sipër të tiramisus. Por ne sot të e bëjmë klasike, sepse me të vërtet duam vetëm të bëjmë originalin sot. Pastaj tiramisue, është e vërtet që mund të variojmë. Mund të bëjmë me shumë gjërat tjera. Por është i vetëmi, përsa përket mua, është i vetëmi e vetëmi a mërësirë që nuk më pëlqen të modifikoj shumë. Dhe me thënë, pëlqen që të ngellet originalja. Nëse duhet për një ëmbërsirë tjetër, bëj diçka tjetër, po jo tiramisu me diçka tjetër, do me thënë të modifikuar. Ose ban jepi një emër tjetër, pa problem, por për shijet e mia, do me thënë tiramisuja duhet tjetë originalin. Edhe këto ondat më pëlqen që të ngelin pak, sepse është të mamë duhet tjetë kazareqo, në të në bërë në shpiti jo shumë perfekte. Sepse do kemi pastaj edhe kakao në tipër. Dhe kakaon është të rëtësishme që të mos bjeri shumë, do me thënë mos bjeri tepër, sepse kur të hajnë pasaj, do e marim me hundë nëse është shumë. Do e thitim me hundë dhe nuk është mirë. Kështu që e bëjmë arë sa duhet, do me thënë, një tepër. Sa të mbulojt kremi. Cepe që në kanë gërë. Oke. Shikoni saj bukur. Qëfar me kulio. Ta një pastrojmë vetëm cepet pak. Që kur qojmë pjatën tjetë e bukur, të më tëmë kur qojmë të tepsia. Presim.
Shikoni, tiramisuja është gati. Për të marrë një shije sa më të mirë, duhet të pushoj të paktën 3 orë. Do të thonë mbylni. Mund ta konservoni në frigorifer deri 2 ditë, po që të jetë mbyllur mirë, do të thonë që të mos bie në kontakt me gjërat e tjera. Por ne tani nuk kemi kohë, do e provojmë tani dhe do shohim se çfarë shije ka. Marim pjatën dhe provojmë. Pasaj, zakonisht unë e pres me direkt me këta, do më thanë, nuk ka nevojë për ti. Më fillojnë edhe vetë në kjo. Kjo më pëqen që ka ngellë biskota jo shumë e të butë, të më thëmë që tjetë pak e fort. Shikoni qëfar brekullia është. Me të vërdet kjo është një nga ëmbëlsirat më të tjeshta, por që si përsme ka një shije fantastike, do me thënë që mund të bërë një figur të bukur gjithmonë me këtë, me tiramisun. Ta një provojnë. Ja, shikoni që është e bukur, nga që me njerë sa e nëzora, ndërsa kur pushon 3 orë, të paktën 3 orë, edhe 5 orë, është shumë mirë, do me thënë që se do një përdarë, përgatit një gjallë në drejtë. Edhe do jetë shumë kompakta, shumë mbledhur. Pa fjallë, vërtet pa fjallë. Gjithmonë gjërat e tjeshta jenë më të mira, si pas meja. Ne kemi përdoru 100 gram sheqer, shumica përdoru 150, do me thonë në receta originali thot 150 gram, por ne na përshen pak me pak sheqer. Kjo është e vetë me gjë që kemi ndryshuar nga receta originali. Po, ke drejtë në pak. A do një lukë tjetër, apo është mirë? Shumë. Falim deri. Marlo është personi më kritik, të më thamë, për guzhinën. Për pjatat e mija, se për normal. Në familje të në dhe kritika që të përmjërsojnë. Kjo ishte receta jonë për ju sot, ne ju përshëndesim dhe ju urojmë një javë sa më të bukur dhe një ditë shumë të bukur. Shumë.